shikues ju flas nga studio e emisionit Opinion si çdo tën marrë mërkur në orën 22 dhe te inte në orën 21. Emisioni sotëm është pjesë e një serie që ne e kemi nisur që prej fillimit të muajt janar. Kam një ndryrje, lutem, kam një ndryrje në studio. Pra, është një emision, pra seria e një emisioni që kemi nisur që prej muajt janar me shqiptar në përbot. Është seria e 8 e këtij emisioni ku mundojmë të sjellim fate, histori, po e quaj ngjarje që shqiptarët kanë përballur këto 33 vite, 34 vite të emigracionit tyre të shqiptarëve të Shqipërisë, por dhe më herët, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malit Zi, të cilët ata të Preshevës me Vejzë Bujanosit, të cilët kanë pasur mundësinë të lëvizin nga territoret e tyre pak më herët. Ka pasur histori që prej shqiptarë është lëvizur në mes të viteve 70 ose fillim viteve 70, sidomos nga zona e Kosovës dhe deri te emigrantët 2 viteve të fundit. E përbashkëta e tyre, ne kemi munduar të kemi një mbulim kryesisht gjeografik të madh, jemi munduar të gjejmë ata që janë më larg si destinacion nga Shqipëria për arsye se në zona si Greqia, Italia, Gjermania, numri i shqiptarëve shumë më i madh, jemi munduar të gjejmë shumë vende egzotike dhe histori interesante. Disa prej tyre, sikurse kam thënë në emisione të tjera, janë emigrantë të hershëm, fillim viteve 90, kanë kaluar kalvarin e ikjeve me skafe drejt Italisë, kanë kaluar malet drejt Greqisë, disa janë emigrantë që kanë ikur nga Kosova nën dhunën dhe represionin serb për të vendosur në vende tjera ku mund të kishin një jetë më normale, disa janë emigrantë më të vonshëm të cilët bëjnë aplikojnë për punën e tyre, arrin të gjejnë pra të aprovohen aplikacione dhe në pas udhtojnë kushte shumë më normale. E përbashkëta e gjithëve është raporti që ata mbajnë me vendlindjen dhe padyshim malli për vendin nga vinë. Sot jemi sërish me 8 persona, në çdo emision kemi 8 persona, do jemi në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të këtij emisioni. Kjo është harta, unë po mundohem të kaloj në fillim hartën dhe në pas do të shohim se si do të jetë rradha e intervistave. Kemi Ramiz Kukaj në New York, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është interesante historia e tij, është hapsi i një restoranti të quajtur Çka Ka Qëllu, është interesant sepse është një restorant tipik shqiptar në zemër të Manhattanit. Do vazhdojmë pas me Giuliano Hillën në Portugali, në Lisbon, Portugali, se dha i ka një histori interesante. Do të kemi Klea Boçkën në Londër të Mbretërisë Bashkuar, më pas Brilantina Lekaj në Hagë të Hollandës, artiste me origjinë nga Lezhë, por që vepron në Hollandë. Do vazhdojmë me Kristian Zefin, një koleksionist i rrallë në Zvicër, i cili koleksionon objekte etnografike shqiptare dhe padyshim duhet ketë një nga koleksionet më të mira nga i sa ndjekun. Do vazhdojmë me Selvet Hence në Somali të Afrikës, ndoshta një prej vendeve më të vështira aktualisht në botë, një prej 4-5 vendeve më të vështira në botë dhe duhet të jetë një histori shumë e rrallë. Do vazhdojmë më pas me Flamur Hoxhën në Guangzhou të Kinës dhe me Tina Palushi në Golden Coast Australia, pra në pjesën pak më po e quaj jug perëndimore të Australisë. Është ky paneli i të ftuarve të sotëm. Unë i kam një për një, do t'i them mirëmbrëma të gjithëve dhe në pas do të tregoj radhën se si do të vijoj me intervistat. Mirëmbrëma Selvet Hence në Somali. Mirëmbrëma, have a very good accent. Mirëmbrëma Giuliano Hila, Lisbon. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Flamur Hoxha, Guangzhou. Mirëmbrëma, mirëmëngjes. Mirëmbrëma Brilantina Lekaj, Hagë, Holland. Mirëmbrëma, huj afon. Mirëmbrëma Ramiz Kukaj, New York. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Klea Boçka në Londër. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Kristian Zefi në Zvicër. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Mirëmbrëma Tina Palushi në Golden Coast. Mirëmbrëma. Ne kemi një ritual, mundohemi të ecim fillimisht, e kemi nisur me Somalin kësa ere për arsye të vështirësisë, mundohemi të ecim në zonat që fash orarin e kanë pak më të vështirë dhe ta mbyllim gjithmonë me Europën. Kështu që ne sot do ecim me Selvet Hence në Somali, do të vijoj me Flamur Hoxhën në Guangzhou të Kinës, që duhet jetë një orar në fakt i vështirë këy në këtë orë, më pas me Tina Palushi në Golden Coast Australia, me Giuliano Hillën në Lisbon, me Kristian Zefi në Zvicër, Ramiz Kukaj në New York, Brilantina Lekaj në Hagë dhe do ta mbyllim me Klea Boçkën në Londër. Atëherë mirëmbrëma edhe një herë të gjithëve, edhe një herë për ta bërë të qartë për të gjithë ata që na ndjekin, jemi në New York, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Lisbon të Portugalisë, në Zvicër, në Zyri të Zvicrës, në Londër të Mbretërisë Bashkuar, në Hagë të Hollandës,
në Somali, në atë që quhet bregu perëndimor i bregu po, perëndimor i Afrikës, në Guangzhou të Kinës dhe në Golden Coast të Australisë. Po e nis në fillim me Selvet Hence, mirëmbrëma Selvet. Mirëmbrëma. Nga cila pjesë e Shqipërisë je? Unë jam nga Kosova, dhe me thënë jam gjys Kosovare dhe gjys Malazese. Gjys Kosovare, gjys Malazese, ndodhesh në një nga vendet më të rrezikshme të globit për momentin. Në cilën pjesë të Somalisë je, në Mogadishu apo në Somaliland? Po, unë do me thënë jam në kryeqytetin e Somalisë, në Mogadishu, dhe këtu qëndroj prej vitit të kaluar, mars, kështu që është një vit, tani që qëndroj në Somali, në Mogadishu, dhe punoj për Kombet e Bashkuara. Pa dyshim që për Kombet e Bashkuara mund punosh, se në Mogadishu nuk e di se çfarë mundësie tjetër ke për të punuar, po nga cila pjesë e Kosovës vjen? Unë e vijë nga Mitrovica, dhe më thonë kam lindë në Mitrovicë, në dhe në vitin 1992 kam kaluar dhe me thonë në Gjermani, ku atje... Në vitin 1992 e është vendosur në Gjermani, ka që herët, po, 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 shumë herët, po. Dhe prej atëheshi, do me thonë, une kam jetuar deri në 2000-ën. Po? Në vitin 2000, do me thonë, kam deputuar së pare në Kosovë, ku atje kam filluar të punoj me organizatën ndërkombëtare, ose bëjnë, dhe kështu që, do me thonë, prej 2000-ës dhere në 2004-ën kam punuar në OSOB, do me thonë, në organizatë në rekomtare, dhe pas taj, do me thonë, kam kaluar prak, kam shuar në Gjermani, ku atje dhe, do me thonë, dhe pas taj, nga Gjermania është vendosur në Somali? Jo, do me thonë, kam pasur familjen, do me thonë, kam 5 fëmi, po? Dhe kështu që ata kanë lindur në Gjermani, më ndej mas një kohë, do me thonë, shoku ka filluar të punoj edhe, do me thonë, jemi vim për njëtit të zhang, do me thonë, edhe punoj në Kombet e Bashkuara, dhe kështu që, do me thonë, njëherë kemi kaluar, mas këti viti kemi kaluar në Lisabon, ku është Giuliano, aty që ndruam një vetë, në kemi shokën fërgjisi ka punua në Unionin Evropian, dhe pasaj kemi kaluar në Angli, ku kemi jetuar një vetë, edhe që kemi punuar për një organizatë, dhe me thonë, jo qeveritare, dhe mu pasaj kemi vendosur në Itali, në 2008-ën, dhe... Selvet nuk po i numroj do të sa vënde paske, nuk paske shdejdu më shumë se një vitë në një vëndë. I paske ardhur globit rotull. Po, do më vjen keq, po. Do më thonë, këtu janë ato, si të temë, ndoshta... 5 fëmike? Po, i kam 5 fëmijë. Ti kesh me jetë të 5, duhet jetë shumë e lumtur me 5 fëmijë. Po, fëmijët që nga qytetarët botës, ku kanë lindur, ku i kanë vendlindjet? Në Gjermani. A, në Gjermani i ke lindur, për të lindur ke shkuar në Gjermani në gjitha rastet. Je kërë, bashkëshorti është Gjerman? Po, bashkëshorti është Gjerman. Po familja jote, se më thej që jeshtë shqiptare dhe malazeze, do më thënë, babaj apo nëna, si është kombinimi? Babaj është e Kosovës, do më thënë vjen nga Drenica, kurse nëna ka qenë malitësi, një këshqit, për fatë kesha jo ka vdekur që 3 vite, ka pas, do më thënë, kancerin. Nuk jetën me neven. Po e malitëzi malazeza, apo shqiptare e malitëzi? Malazeze. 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 Malazeze ortodoxe, po ka qenë, po. Dhe, aktualisht i e vendon, po ti ke ikur shumë e vogël nga Mitrovica, apo jo? Po, po kam ikur 17 vjeçare, po. 17 vjeçare. A i ke ruajtur raportet me Kosovën më mbrapa? Po. Po, po, në shkoj regullisht, do me thonë, Kosovë, si do të qoftë edhe në Malzi, atje kam babajnë, do me thonë, momentalisht jetoj në Vjenë, ku i kam edhe vajzat ku studiojnë edhe shkojnë në shkollë internacionale, po, e maj raportin, gjësese, i kam vajzën që është në Kosovë, atje shkoj edhe vizitoj shumë shpesh. Mirë po, shumica e familjes, do me thonë, janë e shpërndame, për fatë kesh në Suedi, në Austri, kam motrat, mandej, kështu me radhë, dhe me thonë, ka qena e të vitet e 90-at,
që Kosovarët, jo me thonë, janë larkuar dhe kanë dëthvërtuar në vendet të ndryshme të botës. Po. Mirë, po për mu, fati, ka me thonë, ka luatër më mirë, sepse kam pasur rast të punaj edhe të mere me organizata ndërkombëtare, kështu që kam shijuaj, do me thonë, botën, do me thonë, kam qenë në Haiti, kam qenë në disa vendet. Sa vendet botës ke punuar, Selvet? Pes gjasht vendet botës. Aktualisht jenë në Mogadishu me Sadiun, do shta nuk jam i updateuar me zhvillimet më të fundit. Komunitet, pra, Kombet e Bashkuara që ndrojmë brënda aeroportit Mogadishus, që është zona e vetë me sigur, të apo jo? Po, e vërtet është. Po, dhe me thonë, kemi atë radius që thot në 20 km, dhe me thonë, ku përfshijet ajo... Vetëm 20 km, po jashtë rrethimit prej 20 km është to KB-s dhe të mbrojtjes me kaskat blu. Mund të dilni, mund të lëvizni, shyni në qytet? Jo, s'kemi drejt, jo, vetëm ato, do me thonë, kjo policia, faktikisht që është Unioni Afrikan, që ndoshta ndonjëherë kemi ndonjë mbledhje, mirë po, une nuk kam asi qasje, unë nuk dal jashtë këti vendit, kështu që nuk është e imja, jo. Pra ju jeni në një zonë prej 20 km shkatror dhe nuk dilni kur, po si është jeta në Somalinë për tej bazës OKB-s? Keni një ide? Se po shoh foton, fotoja është manit se ta shofësh, me atë detin e bukur, somalez, me hotelet, me pishina, apo? Po. Do me thonë, është bukuri jashtë, mirë po është sigurimi është ende i dendur, nevojitët ende kohë për Somalia me qenë, do me thonë, është të e hapën, sepse është ajo pjesa e ekstreme që ende ekziston, do me thonë, ata i kanë ato klane që luftojnë ende mes veti, e ku ta dion, vynë një kohë gjatë, përsa nuk e di. Po me ndërkombëtarët si sillen? A, mirë, unë kam disa kolegë janë shumë të dashtër, i kam su shqip, dhe me thonë, thonë mirë mëngjesi, ne ndrojmë atë mëngjesi. A, të thonë mirë mëngjesi dhe në Mogadishu, që në mëngjes? Bravo, mirë, e paske marë. Sa kodë që ndrojmë në Mogadishu? Për momentin nuk djetë, me ndojë edhe një vitë dy, sepse është kështët, ne jetojmë kështët si në kamp ushtarak, dhe me thonë në kam një dhomë 20 metra katrore, është pak ja, kështët që është, nuk është... Po fëmijët i ke aty me vete? Jo. Fëmijët s'kanë ku shkojnë shkollë, që që është jetë më e vështirë. Këtë merë të kapë në njerë dëshirat, dalësh jashtë rrethimit të OKB-s? Po, mirë po, është e pa besushme, nuk kemi drejtë. Mirë po, kemi atë 4 javëshin, do me thonë nuk është ashtu keqë, se gjithdo 4 javë kemi, do me thonë, duhet mu largu prej këtuit, kështë që shkoj vizitoj gjithmonë vajzat dhe familjen, kështë që është në rregullë, gjithdo 4 javë. Dhe një pyetjet para fundis, pas e kam të, Selvete, në gjithë të vënde që ke punuar, the ke qënë dhe në Haiti, në Mogadishu, në zona shumë vështirat botës. Kush ka qenë destinacioni më i vështirë për të punuar? Për Haiti. Haiti? Haiti për arsye të sigurisë, besoj, e? Po, për arsye të sigurisë. Ne, se edhe këtu ndoshta është vështirë, mirë po neve jemi tërë, nuk dalim jashtë. Atje është, do me thonë, ma rëzikë, sepse kemi qasje kyqemi me, është shumë ma rezik, dhe me thonë, kam pa kufoma në rrugë, është ma... është a Haiti është të mërshëm, së do mos së fundëmi, po ndodhin akoma dhe drama më të nda. Dhe pyrëja e fundës, Selvete, bashkëshorti e pëlqen Kosovën dhe Shqiprin? Po. Po? Po, së do mos dolmat. Apo dolmat, kush mos i pëlqej, edhe unë vdes për dolma. Jo bashkëshorti. Imagino sa të mirë duhet i bëjnë dolmat Mitrovice dhe... Ska se si, po në Shqipëri keni ardhur... Edhe pasullin. Edhe pasullin, po edhe pasullin e kemi shumë mirë. A keni ardhur në Shqipëri për vizit? Po, si jo, vi shpesh në, do me thënë, kaloj gjithmonë në përmes Vlorës, sepse jetoj në Itali, edhe në Itali, kam shtëpi,
Dhe kështu që vi me, me feri. Me... Dhe vjen në Vlorë. E mendon në njerë që mund të vini për të punuar dhe për të jetuar në Shqipëri, pyetja fundit? Po, pa tjetër. E mendon? Po, si, pa tjetër, me gjithë që. Edhe bashorti është mbështetës në këtë pikë? Po, se i do në dolma tash. A mirë, tani me dolma me fasule mund të sjellësh këtë duash në Shqipëri. Shtoj dhe byrekun dhe shive se si bëhet. Selvete, Selvete, të falenderoj shumë. Pra, Selvete, do da kemi sërish lidhje, është Selvete Hence, Somali-Afrikë, shijeni ku bie, është në kratë Etiopis, në perëndim të Etiopis, një prej vendeve më të rrezikshme të botës aktualisht, në fakt, dhe trupat e Kombeve të Bashkuara që ndrojnë në zonën e Mogadishut, në bazën e Kombeve të Bashkuara, është i famshëm, Somalia është bërë e famshëm edhe nga filmi amerikan për rrezimin e Black Hawkve, në luftrat e vitit mos gaboj 1993-1994, por ende mbetet një vend i pastabilizuar. Ndërkohë unë do të kaloj tani në Kinë, në Guangzhou të Kinës me Flamur Hoxhën. Flamur, mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma. Sa është ora tani në Guangzhou? Tani është ora 3 e një çerek. 3 e një çerek. 3 i çerek e mëngjesit, prandaj duhet të mbaroja me datën 6, datën 6 mars. Po, keni një pyetje kisha tani Flamur. Më thon që ti ke shkuar në Guangzhou për të ndjekur vajzën apo jo? Po, po. Unë jam në shërbim të emigrantëve. Do të thon ti je bazë mbështetëse për po. Bazë mbështetëse për vajzën. Nga cila pjesë e Shqipërisë je? Unë në Guangzhou. Nga cila pjesë e Shqipërisë? Unë jam nga Skrapari vet. Nga Skrapari. Kam qenë pjesëtar i forcave të armatosura. Ke qenë oficer? Kam mbaruar akademinë e forcave aerore. Oficer pilot. E pe që ja dham bazën, e vum bazën e Kuçovës prapë në punë për avion të NATO-s. Atë desha të them, zotë Kazit, duhet të përshëndes gjithë ish efektivët dhe efektivit e të gjithë të bazës aerore të Kuçovës, duke pasë parasysh që unë kam një eksperiencë shumë të gjatë atje, si pilot për e gati 30 vjetës, që nga vitin 1981 dhe në vitin 2011, që kam qenë pilot aktiv. 30 vjetë ke qenë pilot aktiv, me migët ke fluturuar, me cilët nga migët? E kam me migë 19 në Kuçovë. Me migë 19 nga Kuçova. Po i peq avion të mirë ishin këta të NATO-s tani, sa do migët atje edhe në qik vjetër. Nuk diskutohet. E kam filluar si pilot i thjesht, derisa në u largova si komandant i bazës aerore të Kuçovës. Flamur, po një gjë e paske, ke fluturuar me migë kinez, kam përshtypjen e tani në Kinë je në kryet detyrës. Je këthyrë në originën e avionve. Po thuaj se çdo ditë, në parkun që kemi këtu afër, sepse qyteti është në pjesën jugore të Kinës, kemi pasysh me një klim tropikale, ka shumë parqe, është shumë i madhë dhe shumë i bukur, dhe pikërisht në këtë parkë është i vendosur një avion MiG-17, të cilin unë nxjerë gjithmonë çdo ditë mallin. A ti shkon për të nxjerë mallin duke parë MiG-un 17 që kanë vendosur, është i ngjashëm me MiG-un 17 që kemi pasur ne apo identik? Identik. Që gjë ti mund shkosht gjithë e Shqipër dhe ja dit gjitha ato levizjet i ka, apo jo? Po. Atere, Flamur, ishe derin vitin 2011 të ke punuar, pas dolem pension, apo u transferove në vënd tjetër? Jam në pension të parakoshëm dhe kam në një periud për gati 2 vjetës që ndrojnë në Kinë. Po si shkove në Kinë? Të kujdesë për mbesën. Kujdes është për mbesën? Kam ikur me vizë. Po? Me vizë. Po, për mbesën. Kam ikur me vizë dhe për këtu pasaj për çdo vit dhe në aplikimet për bashkimin familjar. Për dhjerë vizë familjare për çdo vit. Po mirë, Flamur, vajza si është larguar në Kinë? Në qëfar itinerari kanë ndjekur? Atere vajza, edhe vajza një kosisht, po? Që qenë pjesë e forcave të armatosura. Edhe vajza ka qenë pjesë e forcave të armatosura. Po? Po, në basë në barimit universitetit, është tituluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Togere,
Po. Ka qëndruar për një periudhë prej 6 vjetësh në forcat armatosura, pedagogë në Akademinë e Mbrojtjes. Po. Në pikërisht 4 vjet përpara, si sot kam mbritur në Kinë 3 ditë para se të mbyllej gjithë para se të fillonte mbyllja e pandemisë. Kështu që ju dhe vajza nuk u pat gjithë periudhën e pandemisë, ë? Po, po. Periudhë pothuajse 3 vjet neve nuk kemi parë. Me se merej vajza në Kinë? Vajza ka punuar në Shenzhen, fillimisht në Shenzhen, sepse atje ishte vendosur edhe Bashorti, i cili ka punuar si trajner futbolli me ekipet U21 në Shenzhen. Po. Pastaj u zhvendos me ekipin duke trajnuar ekipin kombëtar të trajnimeve të Kinës në pjesën e Guangzhou, ku jemi aktualisht. Vajza fillimisht ka punuar në një shkollë internacionale në Shenzhen për një periudhë prej gati 2 vjetësh. Dhe aktualisht punon përsëri në një shkollë internacionale si mësuese gjuhës angleze në këtë shkollë. Dhe flamur ti u transferove kur lindi mbesa për të mbajtur mbesën? Po, pikërisht. Pra arsye se ishte pa mundur, për kuptohet Kina është një qytet, një shtet shumë i madh, me shumë kultura, me shumë mentalitete ndryshme, dhe qasja dhe çuarja në për institucionet e qerdhes ose të korpsit këtu janë pak të vështira për të ingranuar fëmijët atje, dhe njëkohësisht edhe mësimi i gjuhës shqipe është një nga prioritetet kryesore për fëmijët të cilët kanë lindur. Dhe që nuk kanë mundësi ku ta mësojnë shqipen, që duke folur me gjyshin, të paktën ruan gjuhën shqipe. Flamur, si tu duk momenti parë kur zbritën në Guangzhou? Unë kam ardhur në një periudhë pandemie, po? Të fund pandemie, kam bërë një periudhë 10 ditore karantinë në një hotel të qytetit këtu, po? Të cilët kanë qenë ditët shumë të të mëshme, shumë të të mëshme. Po? Pastaj, për një periudhë prej gati 2-3 muaj, ka qenë një rregulla strikte për zbatimin e periudhës së pandemisë nga institucionet mjekësore këtu në Kinë dhe nga gjithë populli në përgjithësi. Dhe pastaj? Dhe duke krahasuar, pastaj, mbasi u hap gjithë të gjëja dhe nga u mbyll pandemia, u vazhdua në një jetë normale që është jashtëzakonisht e gjallë dhe komplet ndryshe në krahasim me jetën që bëhet në vendin tonë. I ke mësuar rrugët në Guangzhou? Po. Dhe i tani mirë. E, unë betë në jetë rrugën? Më njërën që duke duhet, absolutisht jo. Piloti nuk mund të unë basi kur. Po mbesa, është e lidhur me ty? Fletë Shqip? Ja, vetëm Shqip. Vetëm Shqip. Ka gjuhën kryesore dhe anglisht një kosisht. Mëson dhe i fjallë të gjuhës kineze, por jashtë zakonisht e vështirë për të mësuar gjuhën kineze. Qëfar të mundon më shumë nga Shqipëria, Flamur, aty ku je? Unë në Shqipëri kam djalin, bashkë me bashkëshorten dhe nipin tjetër, të që kam pjesë dhe një pjesë tjetër të familjes atje, kam të afërmit e mi dhe kam një grup shokës të cilët edhe ata të duhet i përshëndes, kam një grup shokës të pandarë për e gati 50 vjetë, fix 50 vjetë të cilët kur ishim atje më lidheshim zdo 2 javë, zdo 1 muaj që mungojnë shumë. Pa të shim, mungesa aq më tepër në atë distancë që keti me Kinën dhe ma të ndryshim orares, është pak e vështirë të komunikosh dhe me mjetët moderne. Unë nuk po të pyes ma do këthejnë në Shqipëri, se pa të shim që ti do këthejsh, besoj dhe vajza me dhëndrin e kanë plan këthimi në Shqipëria për jo. Po, aktualisht dhëndri është punosi si trajnier futbolli në ekipin superior me Pejzadën në ekipin e Erzenit në këto momente. Muaj. Dhe besoj që varet do varet gjithmonë nga punët, si do ecin punët e fëmijëve këtu pastaj. Presojmë të themi shpejt. Pyetja e fundit, e kishe menduar ndonjëherë që një pjesë të pensionit do ta kaloje në Kinë? Të vëziu do të dishin gjë. Shumica, një pjesë e madhe e pilotëve janë specializuar në Kinë.
Dhe gjithmonë ata që janë më të vjetër se sa brezi im. Po. Dhe gjithmonë na flisin për Kinën, për që është një me një infrastrukturë gjigante, një shtet gjigant, me popullsi gjigante dhe vetëm imagjinata mundet të ketë punuar. Por që do vija një ditë këtu, jo. Nuk e kështë menduar? Jo. Atëre... Ja, dhe që do zhja një shoqëri shumë me miqë kinezë të cilët i kam të shumë dhe kinezë. Atëre, shiroje Wanzhunze është një nga qytetet në zhvillim më të mëdhej të globit, thjesht vendi madh është 1/4 e njerëzimit që jeton në Kinë, kështu që normal dhe jetë. Bashkë me rrethinat përbën rrëdhet 32 milion banorë. 32 milion banorë bashkë me rrethinat, aty ku je? Me rrethinat. I pa gjërë, unë së të them do të sa jemi ne, se nuk puna delë censusis, po e marim vesh akoma sa jemi, po një gjërë që sigur që jemi shumë pak se sa e dime dhe vetë jemi. Flamur, të falenderoj shumë. Kur besha ka me miqët e mi kinez, u them që në rrasë do ishin në publishtarë, do ishte sa Kina, gjithë botë do fliste Shqipë. Do fliste Shqipë, po, ka shumë i me, ka që pak sa janë dhe nuk ka cep të globit që nuk i gjenë. Ku do që shkon të dalim për para, të shpërndarë, e kemi parë dhe tani për emisioni, reagojnë nga vënde, nga mëtë që dishpet. Falenderoj Flamur Hoxha, Wanzhu Kin, ish aviator, që tani rritë në besën në Kin dhe i fletë vetëm Shqipë. Dhe që ndrojë dhe Flamur i pak, mi se është ore vonë, ne do të vazhdojmë me Tina Palushi në Golden Coast në Australi. Tina, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Tina, nga jemi origin? Am në gjënë. Të një gjëj shumë mirë. Unë jam prej Fusharës. Prej Fusharësi? Prej Fusharësi, jam. Po, po kur... Fusharët i Puks, edhe... Po kur ke shku në Australi? Kemi ardhë në Australi. Në vitin 1995, kemi ardhë bashkë në bashkësurëtin tim dhe kryon dhe 3.000. Dhe po bajmë gati 29 vjetë të shku. Po, 29 gati 30 vjetë po mbush në Australi edhe pak... Nga Fusharzi në Golden Coast. Në cilin qytet Golden Coast i tje? Golden Coast i është qytet në vete, shteti është Queensland, edhe kërë qytet ka Brisbane. Po, Queensland është shteti. Sa largë jeni nga Brisbane? Kërë qytet një 80 km. 50 km. Si durësi në Tirana, një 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 bërë të 80, është shumë i hapën. Australia së me madhe, po Queenslandi është një në shtetet më të mëdha. Po direkt në Golden Coast u vendosët, apo në fillim patët që dhe si mbritët në Australi? Cila ishte historia që mbritët aty? Historia është shumë e gjatë, Blendi, edhe duhet një kohë shumë e madhe, po ne edhem në Australi në pak me një shërbim të bashkëshortit tim dhe kryo, që në atë kohë ishte këshiltari kryeministrit Meksi, dhe kryu ka qenë, ka themelu Partinë Demokratike të Kukës, ka qenë në ditë të parë në këshillin kombëtar, pastaj kur fitoi Partia Demokratike u ba këshilltari kryeministrit Meksi, edhe me një shërbim për me hapë një konsulat këtu, por gjanat nuk shkuan aq mirë, edhe si përfundim në arritëm këtu mirë aq shkurt saj pune. Dhe Zekriu përfundoj nga qiltar kryeministri, doktor kardiolog, edhe dy specialitete kështë e banë Shqipëri, kardiolog edhe për smunjet e mrençme, edhe përfundoj pastrus. Për një 30. Pra pastronte në momentin që ishte i specializuar, po pse nuk ku fut do të profesion në ti? Po se nuk, në fillim nuk din të gjuhen, se ne këna atë pa gjuhë, edhe... Këptosh, në vitet 90, jo shumë njerës dishin gjuhën në Shqipëri, edhe sidomos kur vishë nga familjet përsekutume, si shonë edhe zekur, këna qenë familjet përsekutume, të dëgjyshe t'i keme pas të përshkatume. Edhe nuk ka qenë kolonin të anglisht në ko, vetëm rësisht, që që erdhën të pa gjuhë. Në mos 22... As njëri nga të dy nuk din të gjuhë? Një vakjali pa të mësu në të kohë kur filloj u hapë Shqipëria se fillova një kurs vogël anglishtë, po jo, jo në i gjatë madhe. Dhe kështu që u desh me fillu prej fillimit, po Zekria ka pas një vullnet të jashtë zakonshëm edhe për mas 3 vjetë që gjysë, në 98, ka fillu pun mjekë në Australi, ka dhënë provim gjuhen që duhet me nota shumë të nalta,
ka fillu pun në spitalin fillim, se do të me kalu në gjitha pavionet në për spitale, me kështu rotacion që me përbu vetën i familjes. Tina, të lutem, Tina, kam një problem me zërin, vjen me gërvishtje, po nis një intervist tjetër, sa të stabilizoni me regjin dhe rikthehemi prapë. Të lutem sepse kam një problem me zërin, më vjen me eko. Qëndron një kontakt me regjin një moment, u pokaloj me Giuliano Hilën në Lisbon, Portugalisë, dhe rikthehemi sërish me Tinën. Giuliano, mirë mbroma. Mirë mbroma, Blen. Në Portugali, si mbritën Portugali dhe nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Unë jam prej Shkodrës dhe përfitoj. Falenderoj edhe një herë për ftesën se herë në fundit që jemi fol bashkë ka qenë kohë pandemisë kur po mpyesje për si po përballon Portugalia pandeminë. E kësa e rrallë, si qërë po flasim për gjana qepi, jo për halë. Jo, në atë kohë ishte vërtet për halë, po nga cila pjesë e Shkodrës je, nga qyteti brënda? Po, nga qyteti, ndo më thanë, jam një dhe rritë në qytet, po nga zona e Kushatit me prejardit. Si shkove në Portugali dhe me qëfar profesioni je? Po, une fillimisht jam largu për Shqipnijë në 2014, për në Itali, ku kam bo studime, do të thanë, kam i për studime, si më kënë student. Në 2014, kam kërë studimet në Torino, dhe ndërko, gjatë studimeve në Torino, fitova një bursë Erasmus për në Lisbon, për të ba një vitë studime, dhe më thanë. Po? Gjatë bachelorit për në Lisbon. Dhe erë dhe këtu, të shërova më shkim parë me Lisbonë. Do më thërë shkove për studime dhe rendë dashurim e Lisbonën? Fix. Përse më ka shpejt rendë dashuriti që me shikim në parë? Blendi, sa herë dhe më thanë, kam këtu njerëz nga Shqipnia, këtë mua betë barë. Dhe ato që rrinë 4-5 ditë ose më gjatë e koptojnë që i duket vetja si më kanë Shqipni, dhe më thanë. Këtu funksionojnë gjanët paka shumë original si në Shqipni. Po njerëzit janë misorë si në Shqipri, janë shumë më davrë, dhe këtë pjesë po e kam dalu dhe unë Portugali sa herë kam qënë. Do dhe në ti shkove për studime, ngele atje, sa ko studiove në Lisbonë? Ndejta një vit, me bursa Erasmus të më thani ishte për 11 muaj, gati një vit. U ktheva në Torino, mbarova studimet në Torino. Po gjithmonë me idejnë të më thani që të kthesha për me provu me jetu në Lisbon. Edhe në Lisbon jam spostu, pastaj në qershor 2019-ës, kam arë këtu. Kisha ide dhe projekte tjera që nuk shkuan të më thani si mas planit. Gjatë kosë studime në Itali, si qdo student. Kam punu në restorantë dhe pësanë, edhe aty mora pak një mëri. Edhe? Edhe këtu doli një mundësi, pas 7 muaj që isha në Lisbon, doli një mundësi dhe më thanë për të blej një restorantë këtu, për të marrë një restorantë. Edhe doja të rria në Lisbon, doja një arsio të rria në Lisbon. Kjo dhe më thanë nga që plani parë nuk shkoj mirë. Edhe nga që doja të rria në Lisbon, bleve restorantë? Ju futa kësaj punë. Pakeks normal, e kisha eksperiencën nga Italia, po... Edhe fillove të punoj në restorant, qëfar restorant ishë? Restorant italian? Restorant me kuzhinë italiane, po. Êshtë i madhi, vogël, është qëfar... Arrita me pas tre lokale, dhe më thamë këtu, një periudhë, punit e kam qitë vitin e kaluar, tani kam vetëm dy, restorant mesatar, dhe më hanë 70-80 vende. Tani hapa një branch bar nga që janë edhe në Mosë. Janë në qëndër të Lisbonës, do më dhe në zonën historike? Afër, do më dhe 15 minuta në këmë nga qëndër historike Lisbonës. Po në një bulevard kërësor, do më dhe bulevard i gjithë kërësor i Lisbonës. Giuliano, kotë për kuriozitet, ka qëllu që të t'hy në restorant dhe t'flasin në i shqiptar shqip? Shumë. E kote fundin dhe më thanë përshtohen, po, përshtohen. Shumë, pa e ditur fare që pronari është shqiptar, e? Pa e ditur. Ose në shumë rrasë dhe më thanë unë jam aty edhe një gjaj duke fol. Kamarirët zakonisht në marë kontorit i pysin shpesh njerëzit nga janë, tavolina dhe ato tonë shqiptar, pasaj aty në pjerin edhe shkoj normalit, po. Do me thënë ka shqiptar që vinë në restorante dhe tua pa e ditur që je e flasin shqipët i dalon. Po kamarier, ke shqiptar? Kamarier jo. Kamarier jo, nga i ke kamarier, portugez të gjithë? Jo, shumica janë brazilian këtu, portugezet.
Tashi, ne këto janë popull si puna jonë. Do të thonë, në vend tyre nuk punojnë shumë, po kur dalin jashtë. Edhe ata nuk punojnë shumë në vend tyre, a? Në vend tyre nuk e kanë çe punën. Në post pyet do an ti di më mirë se unë, kishe di më shumë, po portugezët jashtë nipen, do të thonë për punëtor. Kurse këtu si ecin restorante? Shumë mirë, faleminderit, do të thonë shumë mirë deri tani. Je i kënaqur, do të thonë? Po, unë tani do të thonë nuk besoj që ndroj Lisbonën me ndonjë vend tjetër, përveç se normal ndoshta njëri këtu në Shqipëri dikur më pak. A vjen shpesh në Shqipëri se këtë pyetje kisha? A vjen shpesh në Shqipëri? Po, vi shpesh. Minimumi do të thonë 2 herë në vit, mundohen të vi. 2 herë në vit. Problemi është se jemi sikur të jemi në Amerikë, do të thonë se duhet të bëjmë ndalesa ne. Po duhet bësh 3 ndalesa, do Lisbona është e vështirë ngajherë. Duhet bësh 3 fluturime që të bërish në Shqipëri, është destinacioni vështirë. Po besojmë ndoshta këtë vit akoma jo, po vitin tjetër shpresojmë do të krijohet linja direkte, sepse vitin e kaluar u futën linja direkte charter vetëm për agjencitë turistike, se pat një të gjithë Shqipëria domethënë pati turista nga gjithë bota. E portugezët kanë qenë ato një ndër to domethënë që u dyndën për Shqipëri. U dyndën portugezët për Shqipëri. Sot domethënë Blendit fola me një agjenci turistike vitin e kaluar, kur i shpallën dhe më thanë fluturime charter, kanë fillu në shkurt, edhe në fund të marsit kanë qenë sold out, dhe më thanë, qitha paketat për Shqipëri. Qitha paketat për Shqipëri në Portugalit shqitura? E bo këtë, se spanyol kam parë, spanyolët kanë qenë një dyndje pa shëmbullë në Shqipëri, e nuk e di që po ndodhë në spanyolët, që kanë gjitha të detë dhe që kanë pushtu dhe detin shqiptarë, po Portugalia nuk e mendoja. Giuliano, qëfar të mungon më shumë nga Shqipëria? Në Shqipëria, normalisht familja, dhe më thanë pjesë familjes edhe bukurit tona natyrore. Ushqimi nuk është se na muan se mundohemi ti. Është i ngjashëm. Po Shqipëria, kur vjen, ka ndryshuar, gjen ndryshime? Shoh ndryshime, edhe pse besoj ajo akoma aty ku duhet, por që shoh që po lëviz diçka, shpresojmë dhe më thanë akoma mirë se... Ja, ti përna mbledhë që nga largë në mija, du ishte e të tishim në studio. Ja, në studio s'kam zi u mbledhë, po e di që nga emisionet e më parshme, edhe tëftuarit kanë mbarë kontakte dhe njëri tjetëri dhe i ruajnë për kontakte, për mundësi komunikimi, është bevasusë në faktë se sa shumë lëvizin shqiptarët dhe sa kontakte kanë edhe në vënde që nga jerë duke dhe pabesushme, si që e Somalia dhe një imagino, është gati e pamendushme që mund të shkorë Somali, po prap gjenë një shqiptar. Gjenë një shqiptarë, po dalër si për në Etiopi, po ke dhe shqiptarë, poshtë, s'ka vënd të bodës që nuk lëvizin. Po shtohen edhe në Portugali, Blendi, se nuk kërshë ka pasë dhe më thanë komunitet shqiptarë. Po Portugali që a bëjnë? Portugali që a bëjnë? Po kemi, dhe më thanë, jemi një grupë, le të themi, që merëmi me restorante, dhe më thanë në kushën e biznesit restoranteve, kemi fushën ndërim, pastaj kemi profesora, kemi doktora këtu në spital. Se në fushën e restoranteve janë pranishëm Portugali, ë? Po, jemi. Po gjithë, domethënë, paka shumë me background nga... Sa është komuniteti shqiptar në Portugali? Keni një shifër të përafërt? Shifër përafërt, domethënë, portugalit janë rreth 150 veta, ndoshta 200 veta maksimumi që jetojnë në gjithë Portugalin. E festoni 28 nëndorin? Pa tjetër për shdo vit. Për shdo vit, ku e festoni? Kemi baza tona. Ja, kemi ambasadën e Kosovës, faktikisht, se nga kanë dimu shumë me këtë pjesë, se Shqipëria nuk ka ambasadë, dhe zakonisht, më thanë, organizohemi me bashkëpunim me ambasadën e Kosovës, se ka dhe komunitet nga Kosova. I vogël, por që ka komunitet nga Kosova. Gjuliano, me që ti ke dy restorante, tani ke pasur treje marë me... kulinarin, qëfar është gjëja ti e di që Shqipëria ka një bum turistik, pati një bum turistik të jashtëzakonshëm vitin e kaluar, këtë vit kam frikë se do jetë shumë më i madhë, sepse shifrat e janarë shkurtit janë 60% më shumë, qëfar i mungon Shqipëris në këtë pjesë, qëfar është gjëja që të bezdis, po përdore eksaktësisht fjallën bezdis, kur vjenë Shqipëri? Shërbimi, mendoj që shërbimi, dhe më thanë une, suksesin tim këtu, shumë vetëm të kë shërbimin, në njëra se si unë jam imponu këtu me shërbimin, sepse këto
turizmin Portugali normal, turizm gjithë vitin. Mirë po, shërbimet janë katastrofe dhe këtu, sidomos në pushën e restorante të barëve. Kjo pjesë dhe më thamë pesaj që mund më në dhe Shqipëri. Kemi në i talent veçanë në për kuzhinën, se mund të ta thot, edhe mund të ta konfirmoj dhe Ramizi, që pjesa më e madhe restoranteve italian New York janë shqiptarë, pavarësisht se quhen restorante italiane, edhe pse Ramizi ka ndoshta një nga të vetmit restorant shqiptar në botë, se ne kemi restorante italiane, kemi steakhouse, po shqiptar është i vetmi. Kemi në i talent në për kuzhinën, apo janë menagerët mirë shqiptarët? Po, besoj më shumë menagerët mirë, dhe talent për kuzhinën, zdi që them, se nuk, ne nuk edhe kuzhinën tonë, dhe më thamë vetëm të vitet e punit, po e shpërdzojmë si ç'duhet, se nuk është që kemi pas, dhe më thamë. Një traditë madhe. Pyetja e fundit, e mendon të kthehesh, të hapësh diçka në Shqipëri? Mendoj të kthehem ndoshta një të ardhme, por që jo të hap diçka në Shqipëri. Domethënë, besoj në fushën time të hap tani në Shqipëri, besoj është pak vonë, nuk e di. Falenderoj shumë atëre. Sidomos është shumë përpara. Falenderoj shumë atëre. Kisha Giuliano Ilën nga Lisbona e Portugalisë. Me kulinarinë merret. Giuliano, faleminderit. Do rikthehemi edhe njëherë në Gold Coast, edhe njëherë pra me Tina Palushin. Tina, po thoshe që bashorti ishte mjek, ishte internist, më the, në Mosgaboj? Po, ishte kardiolog. Kardiolog. Ishte kardiolog, u desh të punonte 3 vite në pastrim, që të mund të këtë konvertonte diplomën e ti dhe të futej në profesion, apo jo? Tani, prej këtyre 25 vitesh, vazhdon të punoj në profesion? Po, qysh atëherë ka vazhdu në profesionin e ti, edhe desha me thonë që këtu diploma, edhe po ta kishtë ditë anglisht e nuj, diploma e Shqipërisë nuk njihet këtu. Jo, duhet ta konvertosh, pa tjetër, duhet ta vlerësosh, pa tjetër. As një vendit tjetër në botë, edhe me ardhë prej Anglije, vetëm du të me i dhanë edhe ato provimet. Kështu që Australia ka një standart tjetër, do kërkesa pak ma shumë. Edhe desha me thonë që Gold Coast-i është quhet kryeqytetit turistik i Australisë. Po e di se ka barierën koralore më të madhe të botës aty përballë, edhe ka barierën më të madhe. Po, këto Great Barrier Reef e ka Queenslandi, shteti i Queenslandit, që është sakrit Japonia, është vetëm Great Barrier Reef. Po e di, edhe disa nga plazhet më të bukura të globit, ato me rërën e bardhë fantastike, ndodhen në Queensland. Është atë pjesë e di. Po ishte i vështirë transferimi nga Shqipëria, nga zona e fusharzit, direkt edhe në Australi, ishte e vështirë momenti para ambientimi me emigrimin? Ne jemi nga Tirana, se... Jo, dakor, e di që erdhët nga Tirana. Nga Tirana, po ne se s'kanë ndryshim të madhë, si prejtë nga fursësi nga Tirana, kur ikë nga Shqipëria, është e vështirë, se shkonë në një vend hujë, me gjuhë tjetër, me tradita tjera, edhe fillimi është shumë i vështirë, po gjaja mirë e... e Australisë sidomos, nuk kam jetu në vendet tjera, është se është një vend që edhe në gjithë botën për endimore, besoj, që oportunitetet janë një loj për gjithë. Në qofë se donë me hecë, mund është me hecë, sa të dushë, si të nësë, ka e zë limit, nuk ka kufi. Edhe ne kemi qenë të dy shumë, kemi dashme me mësu, me studiu, me punu, kena me ndo ma te për përtartë me në fëmive, edhe ka darë zotë edhe fëmijë të janë rëgullu mirë. Tina, a vini shpesh në Shqipëri? Po, vim shpesh, ka i herë dhe 2 herë në vit. 2 herë në vit në Australia? Kemi po dhe fëmijë, po, edhe 2 herë në vit kemi arë. Po, shumë largë. Edhe shumë largë është, po, ja plen me arë në vendin tanë, na mërmali, kena dhe njerës, edhe knashtia shkretore si njetë në Shqipëri nuk njetë kërkon. A ka ndryshu Shqipëria me atë Shqipërinë që lenë në 95-ën? Ka ndryshu, po... Jo për mirë. Ka ndryshu në disa gjana në fasatën këto, por ama gjana fatkesisht janë të shku ma kesh me që shofim si sisteme, si demokraci, lirije, këto nuk janë ato që kena pritë, ne? Edhe... Do zoti e nërshon, po ne nga knash marëm Shqipëri, thash se është vendi jonë, kemi njerëzit tonë,
as knesia shpirtërore atje, por ama nga ana e lirisë dhe demokracisë mendoj se ka shku mrapa. Po shkon gjysma botës mrapa nga ana e demokracisë, zënë, po ti hysh asaj Ballkani, po nuk është vetëm problem. Po në Shqipëri ku thoni, qëllon që të bëni pushime apo nuk vini vetëm për takuar të afërmit? Jo, kemi ba dhe pushime, kemi ardhë edhe me fëmijët, kemi edhe nipa, tesh, në fillim edhe në 5 vetë, unë me burin e 3 fëmijët, tesh jemi 16. 16 vjeni me nipa me mesa me gjithë. Po, ju dash keni një aeroplan që të vini. Po, vetëm nipa. Po, da... po i kemi sjell gjithë kanarë, edhe kena shku edhe për shëtitje me gjithë, me vajzat, me dhanrat, me nusën, kemi shëtit dhe në Saran, në Butrind, në Korç, gjitha të vrejnë kemi shku. Po fëmijët e pëlqejnë në Shqiprin? Absolutisht, shumë e pëlqejnë, janë shumë të knashën edhe flasin kudo me krenari për Shqiprin, edhe bile edhe nipat që kanë linë këtu, se kena 8 nipa, nuk kena mesa hish, edhe ato flasin me shumë krenari për Shqiprin, edhe në shkollë ju thonë, jemi gjysë shqiptar. Edhe kur, po, e flasin Shqipen? Nipat jo, kë vajza e dytë po e mëson fëmijët Shqip, edhe është mirë, po është pak zor me ashtu, fëmijët flasin Shqip, se në djali, djali jonë kur erdhëm këtu ishte një vjesë e gjysë për vete, edhe fletë Shqip shumë mirë djali, po fëmijët e vetë nuk ka mujtë me mësu bashkë shumë, po jena tu mundu. Tina, në Gold Coast ka komunitet shqiptarë, se Melbourne dhe Sydney janë plot, po Gold Coast i ka? Po, Gold Coast i ka shumë pak, se është të thash, është vend ma te për vend turistik, është, nuk ka nështë ato mundësit për punësime, si kur janë në Melbourne, në Sydney, që kanë fabrika, gjana ma shumë mundësi. Me se meren shqiptarët aty? Gold Coast i është vend... Urdra? Me se meren shqiptarët në atë zonë, komuniteti shqiptarë? Po këtu në Gold Coast nështë a janë 15 vetë, nuk ka në komunitet ma. Ska në komunitet ma, 15 po. Ja, po në Brisbane ka për shemull, edhe shqiptarët e parë kanë punu shumë, kanë punu në për ferma, në për punë të nërëshme dhe të që janë gjitha fushat shqiptarët, kudo që janë këtu në Australi edhe në përgjithsi shqiptarët e vjetët Australisë të kanë pasë emër shumë të mirë. E dija të, pyetja fundit tina, e keni mbyllur me Shqipërinë apo mendoni që mund të ktheheni në njerë? Po tash kena shumë vetë më artanë që Shqipërinë e kena gjithmonë në zemërë dhe kena gjithmonë knesëtinë e kena për me ardhë, po ishala bahet në i ditë që ne kena mundësi me ardhë. Tash gjithë familja dënë shumë Shqipërinë, na mërë mali, vinë shpesh, dhe ishala dhe zoti bahet Shqipërinë. Qëfar të mungon më shumë nga Shqipëria? Një gjëtë vetëme? Qa me thënë? Mungon ajo knesësia shpirtërore, që me taku me njerëzit në rrugë, me pikafe, i shënë fjallë dikuj, kur vjen për vizit, ka marrë, a kur do të takonë? A thotë, për të erdha? Dhe me thënë, kjo nuk ndodhë në Australi, do të me... Ajo së ndodhë në treqerekun e botës, që ti të thua është tjetërit erdha. Për një gjysore të ako është me atë që donë, është shumë gjaj madhe, knaqësh me njerëzit, kja është nësia. A dhere, unë të falenderoj shumë, Tina, kishim Tina Palushin nga Gold Coast, Australi. Falenderit, Tina. Gjithë një, falenderit. Rikthehemi dhe njerë në Europë me Kristian Zefin në Zvicër. Kristian, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, blenë, mirë së gjeta. Kristian, ti e malësora për jo? Made in Italy, por madhësor. Nga cila zonë e Shqipërisje? Në jam prej Shkodre. Babën, faktikisht, e kam lem lev, nanën e kam Shkodër, por qëtu me gjënë jena madhësor. Po me më ka shumë keni levizju Shkodranët, se mu qdo emision në dalin 2-3 Shkodranë, dhe nuk ka cep të globit që nuk janë. Nga një anë tjetërën. A di Shqipënia të mirat me i majtë për vetë. Kristian, si u zhvendosën Zvicër dhe sa kohë ke që jeton atje? Tërë, unë kam lënë Itali. A ke lënë në Itali? Po? Po,
Për atë e theksova parë që jam malësor made in Italy. Se unë kam le në Itali. Po e ke Shqipen shumë të mirë. I lindur si i lindur në Itali e ke Shqipen perfekte. Po edhe? Unë në ona me rrujt e sa mujë. Edhe para 3 vjetë në vizda këto në Zvicër për arsye dashurie edhe jetë. Dashurie edhe jetë, pa të regon qikë se qënë ka e bukur. Këtu vdesin shqiptarët se bëdhe pak si thashe e themë. Ai. E njofta grumë të eme, sepse para një muj kena kry martesin zyrtarisht, të që... Të trashgojni njerë, trashgojni. Lu, falëndirës shumë. Bashortja qëfar kom si e ka? Bashortja shqiptarë. Shqiptarë dhe bashortja. Po, edhe e njofën Zvizra, po e njofën Itali? Kam njofë për mes rjetëve sociale, se aja... Mi pavi mu do fotografia, do gjana kur isha në Itali që i bishe instrumentave muzikore shqiptare, së që janë Shiftelia, Lahuta, Fylli, e këta edhe jam duke si tip interesant, edhe filloj masane ashtu i mesaj, jetre, aja është valtare ansamblit Shoka në Zvicër, të që të është një valdhja kur bashkohet me muzika. Kristian, ti ke një nga koleksionet ndoshta më të bukura që unë kam pa etnografik, po koleksionit pas ka nxjerrë Selametset, pas ka bërë me Nuse. Po duhet me falenderu edhe Nusen se që kam i këtë koleksion, se që nuk e besoj që gjitha gratë në kishin lanë me ba, se që janë golanë gërë e janë me ba. Sa i madhë është koleksioni që ke? Nuk e di nëse regjia mund gjej në i gjë nga Instagrami, Kristianit është manitës fakt. Dhe si të lindi pasioni për një koleksion kur ke lindur në Itali? Tërë, faktikisht të ne kam kënë gjithmonë një tip i veçantë, në kuptimin që në familje të eme kërë kush për e njërës vetëmis din me i ra instrumentave muzikore, por nëlla une që i fillova të i ra qifteliave, stylave, lahutave, edhe të i prodhuve. Prodhoje qifteli dhe lahut vetë? Po, made in Italy. Made in Italy, po, po. Pa handmade in Italy. Po. Edhe, kur u plëcu, po thojmë, tja fusha folklorit, filloj edhe fusha interesimit e etnografis. Po. Sepse, unë është i me ira një instrumentit e me dollë me gjinsa, ose me gjaketa, ose me këmishat moderna. Të që filloj interesimi kostumeve tradicionale, filloj aty edhe studimi personal të krahinave të nëryshe, edhe ishtu filloj edhe dashnia për etnografi shqiptare, diri kur fillova kada ka dalë, blej objekt, blej e tjetër, blej kostum, blej e tjetër, edhe arrita sot diri këtu ku jam. Nuk mund të thonë vetit që jam shumë i malë, po asë që jam shumë i vogël, por që mund të thonë ashtë që në Zvicër, për sa di unë nuk ka kush ma shumë malë. Sa i madhë është koleksioni, sa pjesë ke në koleksion? Dështi... Kostume grash kam disa, një vëtë sopë të përshi gjubletat, malsis madhe, beshje katunare prej zonave të Zadrimes, pjesë tjera beshje të Kosovës, beshje të Mjerdites, beshje të Tiranës, grash burrash, qytetare, fshatare, stoli grash, stoli burrash, salatat vjetër, armët vjetëra shqiptare që janë prodhur, janë përdur, konave shqiptare, konave të periudës të përëndërisë osmane. Po pra, me sa kam pa ju keni koleksion shumë të bukur edhe të armëve të prodhur edhe të përdurur në Shqipëri? Falemnerë shumë, po. Jena mënu me mledhe dhe ata, sepse i gjatër hek tjetërën, kuptimi ashtë... Edhe instrumenta muzikore, apo jo? Instrumentat muzikore nuk i kam koleksionu, sepse nuk më ndukë diçka që më koleksionu, për arsuje se kam dit me i ba vete dhe s'kam pas nevoj me i shku me i kërku. Por, faktikisht, para 3 dit, jo kërkoj falje, kam ble një kaval që e ka punu mjeshtri mal Shaqir Hoti, që i sot duhet me i thanë pas drit, edhe jam shumë krenar që kam pakte një instrument i ti, në koleksionin të. Kristian, po ku e mban gjithë të koleksion? Në Zvicër. Në Zvicër. Adere, të uroj që ta zirosh sa më shumë dhe ta ruar, sepse edhe pse është koleksion privat, është një vlerë e jashtëzakonshme që ne kemi.
Cristian, ke lindur në Itali, në Shqipëri, vjen shpesh? Shqipni, kur isha fëmi, edhe djali ri këto në Itali, vishim paka shumë një herë në vit. Dhe me thonë gjatë pushimeve të verës, si që vishim shumica e refugjatëve, si thojnë në dialektin tonë. Edhe tash që rinë Zvicër edhe që pushimet këto sistemi ekonomik i Zvicërës dënë që ti ti bashkë pushimet e jo që ti të rrishë të veni punës. Po. Në kuptim, në Itali në otë që përshamë për liqë ke 4 javë pushim, në otë që në fund vitit bashkë vetëm 2 javë pushim, sepse e kena nevoj për ty, nuk po. Mund është me i. Kuse këto të thojnë, ikë, merë shto bani këta pushime, mos në maro vitin me pushimet pa bame. Edhe në këtë periudhë, në këto 3 vitet e funit, më nona pakashon një 2, maksimumi 3 herë, 3 herë në vit me shku. 3 herë në vit vjen në Shqipëri? Maksimu. Ty pyetje kam, çfarë të pëlqen dhe çfarë s'të pëlqen nga Shqipëria? Me më pëlqim, pëlqen gjithçka që i përket natyres, etnografis, edhe gjithçka që është para periudhës komuniste. Besoj që Shqipënia e ka një bagazh etnokulturor që asë një vend të Europës, se po flasë për anën e Europës, se me dalë për anën e Europës kena etnia e popullata e gjua që sparojnë kërë, por ka anët e Europës, besoj se ne jenë atë matë kompletu në botë, ka anëa etnografike. E me ngjyra, me tradita, me punime, me gjana, që asë në përqenë të Shqipënisë, ashtë që i të gjana nuk vlerësohen për i vetë shqiptarëve, sepse vinë francezë, vinë Gjermantë, unë e kam ekspozu për shemull gjubletën në Lozanë, ku kam kënë prezent e ambasadori i Shqipënës në Zvicër, bashkë në delegatët e ti të zyres, edhe ato francezë, të zvicërantë që flasin francezë, angishtë, atë në Zvicër ishin me të pa fjallë kur e kanë pa gjubletën, se që ta e shofin punimin, e shofin të qëfar vlerët ka punë e dorës, kurse në Shqipëni e kena pa vetë, sot ka ndru pak koha. Kristian ka ndruar sepse ne i konsideronim gjërat vjetra pa vlerë, ajo që po përmbështypi është jo vlera historike apo artistike, po e kanë kuptuar që kanë një vlerë të jashtëzakonshme turistike. Kanë kuptuar që turistët të rriqen pa fund nga veprat e trashëgimis kulturore që ne kemi shumë më tepër se sa thjesht nga natyra. Dhe kjo besoj do na shpëtoj. Dhe gjubleta besoj ti e di që është në UNESCO tanish, pasurie UNESCO-s. Pa tjetër, i gjatë që jo vetë mu, po krejt malësor, i banë shumë krenar. Edhe besoj jo vetë malësor, po edhe krejt shqiptar. Unë e për shemull tësh, ka që kam lev, në kuptimin veshtje populore gjana, mund për shemull kur tjenë nej ekspozita nej gjana, me jo paracit edhe shqiptarve, sepse fat këtësisht këto, në Zvicër, shumica e shqiptarve janë prej zonave të Kosovës edhe të Maqedonisë. Nuk kanë pa kur gjublet me sy. Edhe mesin të tanë pa fjallë, kur për shemull i shofin disa kostume, disa objekte që këse kanë pas i den që kanë kanë gjana të tona. Do të tregoj një histori shumë interesante me gjubletën. Do të tregoj këtë, pasaj do lidhem me Ramiz Kukaj në New York, që ka një nga restorantet më të çuditshme, çka ka qëllu. Po një minutë, spotit publicitare do të tregoj me njerë historinë e gjubletës. Jemi rikthyer sërish në transmetim të emision fokusuar të shqiptarët në botë, është seria 8 e këtij emisioni. Sot jemi pra në transmetim në Ramiz Kukaj në New York, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do lidhem më njëherë tani me Giuliano Ilën në Lisbon, u lidhëm pak më parë me Klea Boçkën në Mbretërinë e Bashkuar, do lidhem më pas dhe me Brilantina Lekën, për arsye se e lëm gjithmonë Europën në fund. Kristian Zefi është në lidhje me mua, do të tregoj një histori. Kishim Selvet Hence në Somali të Afrikës, Tina Palushi në Gold Coast të Australisë dhe Flamur Hoxha, një ish pilot në Guangzhou të Kinës. Tani, unë isha me Kristian Zefin që jeton në Zvicër, nuk e dija që ai paska lindur në Itali, por që ka një koleksion etnografik nga më të rradhët. Kristian, para rreth 10 vjetësh një delegacion i njerëz prej kompanive më të mëdha të prodhimit të copave, të tesuteve në botë, Ermene Gjilio Dzenjës, kishtë ardhur në Shqipëri. Ishin në restorantin Sofra Ariut, i cili ka ekspozuar disa gjubleta dhe veshje tradicionale shqiptare, originale, dhe në momenti një njëri për i tyre shkoj në tualet dhe e pa gjubletën se ishte në një kënd e ekspozuar, erdi dhe thiri dy kolegët e ti.
e lam darkën për gjysmë se unë skuptova pse u quan italianët, mendova se kishin pasur në një incident. Njëri prej tyre ishte përfaqësuesi ndërkombëtar, pra ai që vepronte në Shtetet Bashkuara Amerikës, në Kinë, kudo. Dy tjerët ishin të Romës dhe i çoi për të parë xhubletën. Dhe të tre bashkë ata, mbasi i bën pafund fotografi dhe kërkuan leje pronarit ta preknin, thanë që cilësia e këtij tesuti është e pak, do të thënë, është një e pa imagjinueshme që të arrihet të prodhohet pa pasur pajisjet që Europa ka pasur në atë kohë që prodhoheshin. Do të thënë mahniti atyre mbas së saj donin ta blinin, donin ta merrnin me vete, po ishte një gjë shumë e komplikuar. Edhe më pas sa herë kam shkëmbyer në një mesazh, më thonë, është akoma ajo xhubleta atje? Kështu që nuk ju kam dhënë akoma lajmin që është pjesë e UNESCO-s, po edhe ata ishin të impresionuar. Dhe drejt, është asë një veshje që ka një... është monument në vetë, si kur kanë thonë shumë tjerë para me jetë. Në kuptimin që tu e marë parasysh që fillojnë prej një kafshet, prej deles, edhe arrin të kjo, të kjo kostum që është me shtekuj e me shtekuj e me shtekuj i lasht dhe gjithmonë i pa ndryshum gjatë dy në shtekujve, është diçka që jo vetë mërë me në gjindë të zenje, le po fjallë, po krejt brendat e matë muajat e modës, me që kam një onë, që kanë pak shtu tekstile shqiptare, jo vetëm gjubleta, po edhe punimet e mnafshit, që nisjet e arit, kanë me të pothuaj se gjithë pa fjallë. Si para 200 vjetë, si edhe sot. Si tani. Kristian, falenderoj shumë atëre. Falenderoj për ju. Dhe mos arro porosin time. Dhe porosin. Ma mbaj gjithmonë atë porosin që kemi folë. Urri herë fletë, fletë dy herë. Falenderit, kisha Kristian Zefin, nga Zvicra, koleksionist, me koleksion, fakt, mund të ndiqni, mund të gjeni në Instagram, një nga koleksionet më të bukura që unë kam parë, të etnografisë shqiptare. Po shkojmë tani në New York, Ramiz Kukaj ka hap një restorant, çka ka qëllu, çka ka qëllu, është një prej fjalve më burrore, nëse mund të quajmë, ose më të lashtë shqiptare, kur miku vinte i thoshin bujrum me çka ka qëllu. Nuk dje, natyrisht mundoj me bë më të mirën, por çka kishte qëllu ishte si për vete, si për mikun. Ramiz, mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma, Blend. Ramiz, ti je nga shqiptarët e Malit Zin, mos gaboj apo jo? Blend, unë jam i prej fshatit Vuthaj, fshat i profesor Qosës. Po aty, profesor Qosës dhe shumë akademikëve tjerë. Vi nga fshati Vuthaj, dhe ku rrëth viteve 70, dhe ku kemë emigru në Itali. Rrëth viteve 70 ke ikë? Sa vjeç ke qenë, Ramiz, kur ke ikë? Unë i palindur, atërë flasë për printë e mi në atë kohë. Po? Dhe më thonë, 70 kemë ikë prej Malizi, prej aty në timponume. Po, e di largimin e shqiptarëve në atë kohë. Po, edhe? Në Itali kam lindë, dhe unë e sikur Kristiani. Pra ti ke lindë rrugës për në emigrimin në Amerikë, do më ku prindrit të prisnin dokumentat. Po, shumë vërtet. Lindin në Itali, vitin 1972 dalin për Itali, s'kallojmë në Amerikë. Po? Në New York. Jetojmë 6 vite në New York. Pas 6 viteve, prind vendosin për më këthy në vendlindje, në Kosovë, në fakt, jo në vendlindje, në Malzi, për në Kosovë. Po? Edhe këthejhem, në Kosovë jetojmë 13 vite, atje këmë kërë shkollën fillore, shkollën në mesme dhe vitën e partë fakultetit. Registru vitën e partë fakultetit. Në cilën zonë, në Prishtinë? Në Pej. Në Pej, po edhe? Po, në Pej. Aty, ato 13 vite që i këmë kalu në Kosovë, kanë qenë vitet të represionit sërbë. Ndoshta nga vitet më të këqijat mundshme për shqiptarët e Kosovë. Po, definitivisht nga vitet më të këqija. I kem përjetu, gjithçka kem përjetu në atë kohë, deri sa me shërby në armatën e Jugoslavisë. Po? Edhe në atë kohë, po duhet më largu prej Kosovë, sepse dijej që shumë veta në armatën e Jugoslave, shqiptarët ktheheshin të vdekur, edhe humë një njetën në incidentet e famshme dhe asaj kohë, po? E vërtet, atër ka pas fillu lufta në Bosë edhe në Kroacinë njëjtë në kohë. Po, edhe? Për mos me shërby e kem, dullim e në dëndosë më ljargu, për ndosë e onë për më ljargu prej Kosovës.
Pasta ikin në Macedoni, prej Macedonis kaloj në Shqipëri, në Shqipëri kam jetu një vjetë e gjysë. Ku ke jetu në Shqipëri, Ramiz? Në Shqipëri, fatin e mirë që jetoj në Milot për 6 muaj. Po pse e the fatin e mirë që ke jetu në Milot? Ta tham fatin e mirë, sepse gjatë rrugtimit që kom pas deri aty, mas asaj kohës të represionit të dhunës dhe dhunës psiqike, helmime e krejtve, e kom pas shumë në vajshme, ka qenë shumë e mirë që u njëftuva dhe me pjesën me Shqipërinë që neve të në kohën e kem dashë shumë. Edhe në Milot, mirë sepse fata fati më njëftu me kulturën e veriju Shqipërisë. Ramiz, po si ishte Shqipëria në atë kohë që erdhe ti? Shqipëria ka qenë, kujtohet, më thuj drejtën. Po ta thëmë drejtën, ka qenë kohë shumë e keqe, shumë e fështirë. Shumë e varfër. Milot asë një janë shumë e varfër, kujtohet në rratë, edhe atër në kujtohet buka e zezë rratë, në kujtohet ato, po me gjithë ato ka qenë mikpritja e pa besushme. Ende dhe sot e kemi që si jemi në tjetër, ende sot mikpritjen gjithuaj të nënvizojnë shumë. Po, pa tjetër. Thomë këm pas fatër e mirë, sepse aty në Milot e njofta për pasë asaj pjesës që janë njëtë Kosovarë, Shqiptarë Kosovarë, e njofta dhe pjesën e veriut Shqipnisë. E dhe jetë akështu të kalit nga pak. Dhe pasaj... Pe aty kalovan në Tiranë, dhe në Tiranë këm jetu 6 mujë, këm jetu të hala e... të hala e migjallarëve të mi. Po? Aty jetova në Tiranë, edhe në Tiranë e njofta Shqipërinë e mesme. E u njofta me halët, me të mirat, me të kësijat, me të gjithshka, të asaj kohë. Edhe mas një vitë, po? Tam drejten, edhe Tiranë më kalon për shqypjet mirë, sepse normal që ka qenë kohë fështirë, ka pas pjesën e bukur. Edhe ato a majmen. Ramiz, bashkëshorë dhe në ke shqiptare? Po nga Korqa. Pas taj i ka në Korqa. Pas ke kompletu Shqiprin, Milot, Tiran, bashkëshortën nga Korqa, e ke bërë hartën e Shqipëris uj. Pas taj i ke në New York nga Tiran? Kalova në Korqa, pas taj prej Korqës i ka në Amerikë, shtetë të shumë të Amerikës, me punë, me gjana. Po, arsujem se të përmena këtë të thimë, o ndarë në detaj, këto kanë qenë atë, këto qenë rukëtimi dhe kalitja e kësaj që e kom që e përmene ma vonë këtë restoranin që ka qëllu dhe restoranin tradicional që ka qëllu. Kjo ka qenë ultimi dhe... Jo, si e nisë restorantin që ka qëllu? Dhe me qëfar biznesi mereshe për para se të hapi restorantin? Po, para se të hapi restoranin shqiptar, kom punu për një kompani shumë të madhe, quhet Vernado. Po? Edhe kom qenë shumë i sukseshëm në atë kompani. Pozitën e fundit që e kom pasë dhe tash përpunoj si këshiltarë të këta. Pozitën e fundit e kom pasë si Director of Operations. Po, të tam drejten si familje, jem shumë punëtuasht atë që kem ditë. Edhe e kom pasë pa tjetër që bëjtë të shka. Për pasë të shërbej një kompanisë të hujë, e kom pasë dhe obligim për dhe vetës dhe familjes, me bëjtë të shka dhe për vetën. Edhe kështu, lindi ideja për që ka qëllu. E hapen fillim në Connecticut, më duket? E para është hapen në Bronx, e dyta në Manhattan, e treta është në Connecticut. Po, pse ja vuremin që ka qëllu? Po të thamë drejten, lindi, kjo është fjallë që e vjen, se që të të është fjallë shumë e madhe të këne shqiptarët. Ideja për me hapë restoran shqiptarë ishte aty. Koleksionimi i artefakteve për 17 vjetë. E deshta në restoranën shqiptarë, sepse gjatë të në kohës sa jetova këtu dhe New York dhe kohën që i kësha me klientat në për restoranën, shumicën në restoranëve, ose kamarjerat, ose managjerat, ose edhe pronarët jeshin shqiptarë. Po edhe? Edhe kështu. Thëmë drejtëm, e kem pasë shumë nevojtë. Blendi edhe italiantë dhe shumë komësin në shtetet bashkumet të Amerikës e kanë ndryshuat reputacionin e kombit vetë mes kulinarisë. Kru që dhe ne kishim një mundësi të ndryshoni me këta? Pa, pa. Është dashtë pa tjetër që të hapi. Ideja originale ka linë kër Kastrioti, djali e më ka pytë, dëndë të minë zërë shokët e vetë një restoran
shqiptar dhe më pyeti, baba, ka mundësi ma gjesh një restoran shqiptar. Si a gjetë dot? Po, nuk a gjetë atë. E kupton, aty ka fillu. Kështu që ti thet, si a gjetë dot djalit të paktën ta ngre për tjerët që do kërkojnë një njëjtën gjë, ë? Po, pa tjetër. Kështu e ka fillu. Po e vura re që restorantin Manhattan që kam vizitu unë atë të Bronx dhe tjetër nuk kam vizitu, ishte i mbushur me të huaj më shumë se me shqiptar. E pëlqejnë ushqimin shqiptar? Është pabesueshme, Blendi, sa e pëlqejnë, jashtëzakonisht shumë. Jo vetëm amerikanë, po edhe të hujt janë shumë kurioztarë ta shijojnë të hujën ato që se kanë shijuar asnjëherë. Ramiz, çfarë pëlqejnë më shumë nga menyja e shqiptarëve tuaj? Po pëlqejnë tavën e kosit, njerë vdesin për ta. Tavën e kosit normal. Po, shumë e mirë. Duhet ta ndërlidh pak me Blendi me turizmin atë gjëshka që ndodhi vitin e kaluar në Shqipëri. Jo, vetëm një gjë përpara, Armin, se pash që ju keni shumë objekte autentike në restorant. Shqiptaret, koleksionuar, nuk e di, idhi një sy koleksionit Kristianit, se do të vlej, se shumë interesant, dhe Kristian përshkove në New York, shkote qka ka qëllu me gjithë sende autentike, tradicionale, të etnografisë shqiptare. Po më thoshë, Ramiz, për restorantin, për turizmin Shqipëri? Ja, Kristian, një moment, vetëm një moment, Ramiz. Kristian, kishe diçka? Po, pa tjetër. Une kam pas atin që para një vitit kam kënë në New York për pushime, edhe kam shku të restoranti që ka ka qëllu në Bronx, edhe ku përfitoj për momentin për me ja uru gjithë mira biznesit ti, sepse na duen kësi njerëzisht në diaspor që vlerësojnë jo vetëm hen, po edhe të pamen e kulturës tonë etnografike. Falemderit. Rushimi ishte... Falemderit shumë. E më paske avancu se mendova që do shkoje, po ti e paske krytë e tyrën që për para. Po më thoshe, Ramiz, për punën e turizmit vjetë, Shqipëria pati i bum turistik, besoj dhe ti nëse vjen tani e dalon që është krejt tjetër nga Miloti dhe Tirana që ti ke pas vizitur në gjithë viteve 90. Blendi, une në Shqipëri shkoj të paktën 4 herën në vetë, nuk më imaginu me vizitur Kosovën, mësë më ndalë në Shqipëri, edhe progresin e gjithë që ka ndodhë Shqipëri e ku pa shumë ofër gjatë hynë e viteve, edhe jëmë kryesisht i knaqër me ato si shë. Qëfar problemi kishë me shërbimin, Ramiz? Me shërbimin e ke fjallin në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Po, në gjatë, është një gjatë që duhet përmjësu me pa tjetër, e kuptan, edhe kjo besej që kam reflektu këtë që ka ndodhë vitin e kalum, mësë me ndojë që njëzit biznismerat Shqipëri e kanë kuptu, edhe kam reflektu edhe këtë vit do e përmjësojnë se zbanë. Të shërbimi ka mungesë. Do të hapje një restorant pyetja fundit, qka ka qëllu në Shqipëri? Po, Blendi, neve këto 3 vite dhe fundit kryesisht jem përqëndru me kem ble dhe shpijan edhe banesa në Shqipëri, në Saran dhe në Durrës edhe ma shumë. Besoj që fëmit flasin Shqipë, vajzën e kom martume me Korçar. Besoj që mënyrën se si rrjedhin gjanat, jem duke orientu, besoj shumë shpresoj që Shqipëria do bëhet edhe ma, edhe është duke o regullu. Edhe Kosova gjithashtu. Mendoj që do vjen dita jo pse, jo pe patriotizmit, e kuptan, po mendoj që ashtu rrjedhin, jem duke rrjedhin gjanat, që ka shumë mundësi që kthejmë atje. Pastaj, nuk e di se ku menu për pjesën e hapërin dhe restoran atje. Sepse ka një problem shumë prej turistëve, sidomos italiane, në kohën që kuzhinat Shqipëria janë kryesisht italiane, dhe nuk ka kuzhinë autentike, po themi tradicionale, që një turist kur vjen do pa tjetër provoj gatimin tradicional më shumë se sa gatimin që ka në vëndin prej nga vjen. Kërë që kërë është problem. Bledi me thonë drejten, nuk muj për me sëqaru, as me shpigullën është pa besushme, se sa shumë pëlqenë ushqime shqiptare të këtë hujtë. Ashtë pa besushme. Jo, më e di unë... Ashtë pa imaginushme, se që ndodhë në restoranet e mija, ta shi në restoranin që është në Manhattan, dhe ku 95% të klientave i kom shqiptare, që të kthehen. Pasta e dhe Stanford, Connecticut, është të ndodhë njëjta gjohë. Në Bronx është pak më përfandrysh. Po desha me ndërlidhë dhe njerë me turizmin, me ato që ka ndodhë vitin e kalumë në Shqipëni. Ka fundi vitit kalumë,
kom pas as shumë klienta që ishin në Shqipëri për të vizituar Shqipërinë. Edhe nuk e di se ku, po normal që atje ka restorane me tradicionale me ushqimet të Shqipërisë. Po edhe prej mallit, domethënë prej asaj se sa buku kishin kalu, se sa ishin ma gjeps prej asaj bukurisë natyre, prej gjithë aty në gjonave, domethënë fillun marrë, shishin klienta që vishin, oh, kemi qenë Shqipëri, kemi qenë Shqipëri, kemi qenë Shqipëri, domethënë ajo, ai revolucioni që ndodhi në Shqipëri vitin e kalum, ka bo efekt edhe tone. Ka bo efekt kudo edhe unë për aeroporte edhe në vendet më të çuditshme kur jap pasaportën, qëllon shpesh që më thonë, a, Shqipëria është vend që ka dete shumë, ka detin shumë bukur, ka male shumë bukura, janë njerëz që ndoshta nuk e kanë vizituar, por kanë lexuar shtypin ndërkombëtar, që sidomos në dy vitet e fundit ka qenë jashtëzakonshëm për Shqipërinë. Për bukuritë e Shqipërisë, jo për bukuritë e Shqipërisë. Të falenderoj shumë Ramiz. Po, përgjithësi edhe për bukuritë e Shqipërisë, po unë them drejtën, nuk më ka ndodhur ndonjëherë për me ndëgjuar një koment edhe për shërbimin ku vjen fjala, edhe për këto gjëra që ne i shohim. Ne duajmë Shqipërinë dhe duajmë të qenë më të mirë e dynjes botës, e kupton? Po kanë ndodhur gjëra të bukura. Edhe shpresoj ky vit do jetë edhe më i mirë. Shumë faleminderit Ramiz. Kisha Ramiz Kukaj nga New Yorku, pronari i restoranteve, çka ka qëllu? Jemi në dy intervistat e fundit. Brilantina Legaj në Hag të Hollandës. Mirëmbrëma Brilantina. Mbrëma, përshëndetje Blendi. Brilantina, ti je piktore, je artiste, mbas shpinës tënde janë veprat e tua? Po, po. Ti je... Në mos gaboj... Ja, po. Ti je në zhanrin e superrealizmit, apo jo? Po, hiperrealiste. Hiperrealizmit. Po si u lidhe me pikturë? Nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Ne jam malësore. Po, bobo që kam bush me malësor sot. Po, edhe? Edhe nga ishulli Lezhës më sakt. Edhe lidha me pikturën fillon me babajnë tim. Ai ka qenë një apasionuar pas pikturës. Ka qenë piktur? Ka qenë një apasionuar pas pikturës me një ëndër shumë të madhe për të filluar shkollën e pikturës, por që nuk i realizua kur babajt tim. Po pse? Sepse ashtu ishin kohët atëherë, prindrit kanë qenë më të fokusuar ti dërgonin fëmijët me punën se sa me jam ndjek ëndrat e tyre. Edhe babi mi fjalë ditën e konkursit kishte përgatitur edhe atë pikturën, vetë që do merrte pjesë, por ndodhi që nuk ja lejoi familja dhe pikturën e tij, alla shoku tip gusht që do shkonte edhe ai. Dhe shoku i ngushtë fitoi vendin e parë në Shkodër dhe ai shoku i ngushtë filloi jemi fjalë ëndrën e babait tim. Dhe babai tim ju thy ëndra. Dhe babai nuk u mor më kurrë me pikturë? E mbylli aty u vrash shpirtërisht dhe e mbylli aty përgjithmonë dhe kurrë nuk foli më për atë punë. Po ti si u bëre piktore? Pastaj babi im normalisht u martua, mbaroi edhe shkollën e marinës, ka qenë një njerëz super inteligjent. Edhe me fjalë në fëmijët e tij, kam edhe një vëllai piktor dhe një vëllai që ka mbaruar për skulptur, Felix de Santos, kam edhe dy motra, Luiziana dhe Sokratina. Edhe me fjalë babi kur i re që ne pëlqenim, unë pëlqeja pikturën, të shpjegoj për veten edhe më ka mësuar, ka qenë mësuesi. Edhe me fjalë ai më ka mësuar çdo gjarrë të pikturës, ishte shumë i kënaqur. Aty kur kam qenë 14 vjeçë, ishte me fjalë moment, isha në të njëjtën moshë që babai tim ishin ndërprer ëndrat. Po? Edhe aty më ka tregu për herë të parë, më ka tregu historinë e jetës tij, sepse isha 14 vjeçë, por më mësonte të punoja portretet, sepse isha shumë e pasionuar. Edhe pra ti ishe në atë moshë që babai kishte lënë ëndrën për vete dhe ai të tregoi historinë e jetës tij. Sepse e pyeta, e detyrova, sa ai s'kishte folur kurrë, e pyeta, i thash, "Po ti bab, që mëson mua kaq mirë me pikturën këtë moshë, ti pse s'ke fillu?" Aty më ka tregu për herë të parë, për herë të fundit ja kam pasur me lotë dhe kam shikuar diçka që është pa mundur t'ja shikosh, por ishte shumë i lumtur që unë po e filloja dhe kisha tjetin pasion si ai. Por pastaj më vonë ndodhi diçka që mu më ndodhi e njëjta gjë si puna ti që mu desh të hiqja dorë, pastaj kam emigru. Dhe mua kjo ëndër shumë e madhe që e kisha, mu përsërit të historia pak a shumë si i mat. Po, ti emigrove direkt në Hollandë, Brilantina? Jo, në Itali, nga Italia në Holland, këtu pastaj se normalisht është shumë histori e gjatë, por këtu po? Në Holland pastaj unë fillova sepse edhe unë kisha mbyll njësoj si babi im, nuk do merresha kurrë me pikturë më, se isha vrarë shumë shpirtërisht, nuk munda ta ndiqja ëndrën time. Po? Tu kam filluar shkollën e stilizmit, dola si më e mira, sepse kam shumë pasionet e tjera.
Por pastaj unë, sepse unë kam 12 vite që nuk në vinë në Shqipëri, për arsye se kam marrë dokumentat me azil dhe tani mbase shumë shpejt po i mbyll, unë e humba babain tim. Oh, edhe këtu ka ndodhur ai ndryshimi drastik i jetës time, sepse unë kisha arrit diçka shumë të madhe këtu, unë kisha ndërtu jetën çdo gjë, por pesha e madhe e rënduar shpirtërisht më bëri që një ditë ishte diçka që më shtynte nga brenda, sepse e pastaj jam rikthy pas 10 vitesh, doja që ta bëja shpirtin e babës të ndihet mirë. E dija çka donte ai, se ai e dinte që vajza e tij po kalonte të njëjtën gjë. Kam marr lapsin edhe kam filluar mi bani portret babës tem. Babës si se tonte më. Po, doja që të kisha një koneksion të bëja atë që ai donte që unë të bëja. Edhe por në momentin që kam marr atë laps krejt jeta e tij, fjalët e tij m'kan kalu në përmendje edhe aty i kam premtuar vetes edhe babës tem që unë do të lija çdo gjë dhe ëndra ti nuk kishte mbaruar aty. Por unë do të investohesha që ta ndiqja ëndrën e ti dhe lash çdo gjë që kisha arrit për diçka që nuk e dija ku do më çonte. E le karrierën që kishe ndërtuar në Holland, që ishe në punë çdo gjë dhe fillove të merresh me art. Pa e ditur se çfarë. Po si po të ecën arti? Një mrekulli i rrugëtimi ka qenë kam pastaj sepse kur jam rikthy kam fillu kam punu pa fund duke punu dhe duke shikuar edhe veten tëmë çfarë mund të bëj të them të drejtën Blendi se nuk e besoj as vetë edhe ishte diçka që sepse hiperrealizmi nuk arrihet lehtë dhe janë shumë të rrallë pikturët për të thënë vërtetën që punojnë në hiperrealizëm sepse mua më merr 1 muaj, 2 muaj, një pikturë 3 apo 4 muaj. Merr shumë kohë punoj me shtresa. Po. Edhe pastaj duke punu, pa u ndalur, duke prezantuar punimet e mia, më kanë mbështetur jashtë masës sepse normalisht gjithë lezha e dinë historinë time, më kanë mbështetur jashtë masës të gjithë. Ishin shumë të lumtur që unë isha rikthy, po aq sa unë. Edhe pastaj kam marrë një ftesë që në 2019 nga World Art Dubai, që është ekspozita botërore më e madhe. Po. Edhe unë aty i kam lënë që të presin. Në fund të 2022-shit kam thënë tani jam gati edhe jam nisur në rrugtimin e jetës sime. Ishte momenti i së vërtetës për mua Blendi. Ka qenë diçka. Hapë ekspozit personale në World Art po, në unë, Dubai? Dubai, po. Në Dubai unë mora pjesë si solo artist, sepse kishte edhe galeri, kishte edhe çmerje pjesë vetëm, unë doja të prezantoja vetëm sepse doja t'i tregoja botës kush isha unë, ishte momenti i së vërtetës për mua. Doja që ta shohin të gjithë dhe aty ndodh që gjithë agjentët e galerive botërore dërgohen nga drejtorët e galerive, nganjëherë edhe drejtorët vetë aty kush pikat, pastaj të hapën dyert e botës. Ka qenë një dersh përthyese për mua që nga ai moment. Po shoh që pikturat i ke mbas spinës tënde, ngri edhe një herë kamerën ti shoh, janë kryesisht veshje tradicionale shqiptare të zonës tënde besoj. Unë jam malësore, siç thash, kam mirditoren që është ekspozuar në Londër. Kam të Dardanis, zadrimoria që më ka sjell çmim në si lidere protagoniste e artit në Washington, kam malësoren, mi fjalë, edhe unë kam pikturën në re që do ta prezantoj tani, është Arbëresha. Ma prezanto pak Arbëreshën, ta shof. Arbëresha është e papërfunuar, jeni të parë që po e shikoni, ja shiko vetëm mi fjalë 50% mund ta quaj e përfunduar, po. Kam edhe Duga Jeansën atje. Duke agjinsja, po. Që e kanë pëlqyer shumë shqiptarët në Gjermani kur mora pjesë, uftova të merja pjesë me artin tim. Po në ekspozita të tjera që ke pasur, veshje tradicionale shqiptare përveç artit, i pëlqejnë, i befasojnë? Shumë nuk e ke ide në reagimin e tyre, mi fjalë, e kam marrë pjesë, kam marrë çmime shumë, sepse unë që në ekspozitën e parë që mora pjesë dola si top artist e vetmja në hiperrealizëm në Dubai, aty pastaj Blendi me janë hapë vërtet të gjitha rrugët e botës në botën e artit. Kam marrë me mërtitoren, kam marrë pjesë në Londër, në Romë dhe në Venecia tani. Çfarë historie? Babai do ishte krenar, vetëm një gjë. Është vetëm një gjë tani, nuk di çfarë të them, ka qenë sepse ai më shtyu, më vinte në ëndra me ka ardhur. Dhe e dija shumë mirë që ishte një vizion shumë i madh që e kisha në jetën time dhe unë investova vetëm që ta vazhdoja ëndrrën e tij dhe Blendi unë plotësova veten time duke u munduar dhe unë vazhdova ëndrrën time me fjalë, është diçka që është si një mrekulli, nuk di si ta them Blendi. Brilantina, nuk po të bëj asnjë pyetje tjetër për emigracionin, për jetën, se historia ishte aq e bukur sa nuk do doja ta prekja me asgjë. Vetëm një pyetje kam të fundit. 12 vjet që nuk vjen në Shqipëri. Çfarë është gjëja e parë që do bësh kur të vish? Isha duke u lutë me vete, mos ma bojë edhe mu këtë pytje se unë me zi prest shkoj e ti them lam të mire në babës tem, ma të ku ashtë edhe sepse ti them që a i me shëroj mua dhe unë shërova shpirtin e ti, nuk di që atë them,
është diçka që me zi pres të kthehem, e ndroja ditë vetëm të vini fjalë tek bari babaj tim e pastaj të tjerat. Kur të vish do të pres në studio gjithsesi. Faleminderit nga zemra, Blendi. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Brilantina, shumë faleminderit. Kisha Brilantina Lekajn nga Haga e Hollandës, histori befasuese ajo e raportit me babain dhe edhe rikthimi i ëndrrës që babai e kishte lënë për gjysmë për vete, por dhe për të. Do shkojmë tek intervista e fundit, zakonisht Londrën e lëm gjithmonë në fund me Klea Boçkën. Klea, mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma. Klea, sa vite ke në Angli? Në Angli kam 5 vite, po unë jam larguar nga Shqipëria për para 7 vitesh. Kam ikur fillimisht në Vjenë, ku kam filluar studimet. Pastaj, gjatë rrugëtimit kam kuptuar që dega nuk ishte pikërisht ajo që doja, shkencë nutricionizmi. Po? Dhe aktualisht jam diplomuar në Londër dhe punoj si dietologe. Kështu që... Si dietologe, nutricioniste? Jo, nutricioniste, dietologe. Pra, unë punoj në një nga spitalet e Londrës. Kanë pak diferencë me njëra tjetër. Nutricionistët zakonisht fokusohen tek pjesa e të kujdesurit pas pacientëve që janë zakonisht pa komplikacione shëndetësore, ndërsa dietologët përfshin të gjithë pjesën e patologjive, edhe unë jam fokusuar, mund të fokusohesh në shumë fusha, por unë jam fokusuar në fushën e kujdesit primar dhe akut që janë spitalet. Ti i takon atij brezi që është larguar në mënyrë normale, jo si pjesa më e madhe që kanë ikur në kushte të vështira, edhe rrugëtimin tënd e ke pasur relativisht të lehtë. Domethënë natyrisht të lehtë s'ka asgjë në këtë botë, po e ke pasur relativisht normal. Ishte i vështirë lagimi nga Shqipëria drejt Vjenës dhe Londrës më pas? Ka qenë i vështirë, por ka qenë vërtet shumë i vyer dhe vërtet që ja ka vlejtur, po e si që thate dhe ju, nuk kam pasur shumë vështirësi nga ato që thanë pjesëtarët e tjerë të panelit, por ka qenë vështirë largimi nga familja, largimi nga Shqipëria, nga vendi që jam rritur edhe kisha jetuar deri 18 vjeç, por ja ka vlejtur vërtet shumë. Tani ti punon në Londër, cila është diferenca që vëre nga puna aty në raport me atë që gjen në Shqipëri sa herë vjen? Çfarë të bën për shtypjet e Shqipëria? Që duhet riparuar, që duhet rregulluar, jo pjesën tjetër. Diçka që unë vlerësoj dhe e shoh pak të vështirë ta gjej në Shqipëri është vlerësimi i meritokracisë. Në Londër mendoj se nëse ti vërtet ke dëshirë, forcën për të punuar dhe për ndjekur ëndrat e tua, ke shumë dyer që të hapen. Mua më janë ofruar shumë mundësi duke qenë student internacionale. Nuk është e thjesht për mua të jem këtu, është më e thjesht për ata që të punsojnë një person që është anglez apo europian. Sjellin personin që është më i duhur për punën, edhe këtë gjë e shoh pak të vështirë në Shqipëri. Po. Pavarësisht se vërtet kam një lidhje shumë të afërt me Shqipërinë dhe e vlerësoj dhe e dua shumë. Vjen shpesh në Shqipëri? Vi shumë shpesh. Vi gati çdo 2 muaj, po mund të them ka pasur raste që kam marrë edhe çdo muaj. E po tash bileta nga Londra është bërë më lirë sesa të marrësh taksi nga Tirana, për në rri nga Rrina se për Tiranë, të bie më kollaj të vish nga Londra me ndonjë nga këto low costet, se sa të marrësh taksin nga Rrina si në Tiranë. Kështu që mundësia e komunikimit, problemi kryesor ka Giuliano që duhet bëj tre ndalesa për të ardhur nga Portugalia, por Londra është në rregull. Giuliano, pse shkonim në Londër ju më mirë se Lisbon Londër duhet ketë dhe vini nga Londra, e keni më kollaj. Ne po gjejmë me çera këtu e për të blerë se kanë ardhur gjithë anglezët pe shtëpia këtu se duan diellin ton. Unë shkoj atje. E anglezët vinë për diell në Portugali, e di, vinë për diell edhe për çmime të lira. Kjo është. Po. Në fakt, Klea, se këtë pyetje kisha, mungon dielli në Londër? Dielli i Shqipërisë? Atë do thot, një nga gjërat ndër shumë të tjera, familja dhe çdo gjë tjetër, më mungon ditët me diell të Shqipërisë, më mungojnë. Është pak e zymt Londra. Pak dielli i Shqipërisë nuk është se shumë vende kanë, dhe vende tropikale që po thoshte Zoti Hoxha, sado nuk e kanë atë ngjyrën e diellit që ka dielli mes dhëut. Kam përshtypjen është unikal në pjesën më të madhe të botës. Klea, besoj që dhe brezi yt në përgjithësi është shpërndar shumë në përbot. Mosha jote. Është vërtet, dhe mua për këtë gjë të them të drejtën më vjen keq. Unë që kur kam nisur si rrugtimin tim, arsyeja kryesore që unë jam larguar nga Shqipëria ishte sepse dega ime për të bërë dietologë në profilin që unë dëshiroja, nuk ishte mundur që të studioj në Shqipëri, prandaj unë kam ndërmarrë këtë rrugtim. Edhe, por nuk e kam parë veten asnjëherë person që ta shikoj jetën time në një kohë afatgjate jashtë Shqipërisë.
Unë e kam konsideruar këtë kohë si një periudhë për të investuar në njohurit, eksperiencën edhe veten time për të rritur profesionalisht, edhe e shikoj që pse jo në një të ardhme jo të largët, ndoshta të kthehem në Shqipëri dhe të vazhdoj rrugtimin që kam nisur këtu, edhe të njëjtën gjë do dëshiroj vërtet shumë për personat të tjerë që janë në të njëjtën situatë si unë, që pse jo të kthehemi dhe kontribuojmë edhe ato disa gjëra të vogla që nuk na pëlqejnë shumë nga Shqipëria, ndoshta të ndihmojmë. Kjo është pyetja pak që doja të bëja, unë e kisha për ty, por mund të flasësh edhe për brezin tënd. E mendon realisht kthimin në Shqipëri apo mendon të integrohesh më shumë Londër? E vërtet që e mendoj, është diçka që e mendoj çdo ditë, ka dyshimet dhe vështirësitë e veta. Arsyeja kryesore është vështirësia për gjetur një punë të profilit që unë bëj këtu. Si që thash, punoj në spital, shikojmë pacient. Kur njerëzit dëgjojnë dietologë thonë, a, për të humbur pesh, po, shumë e tepër se kaq. Është ushqyerje, po, pa tjetër për të humbur pesh, po dhe për shtuar pesh, për të përgatitur për komplikacione, apo operacione, ne ushqim njerëz me tuba, ose në mënyra venoze, dhe më thënë, është shumë e gjersifush. Kështu që do më mungonte shumë në qofse do kthehesha në Shqipëri dhe nuk do bëja këtë gjë, prandaj në qofse do më jepet mundësia të gjej diçka të përafërt, ndoshta të punoj si dietologe në një nga spitalet e Shqipërisë, pse jo do ta konsideroja. Unë këdo që takoj në Shqipëri, më thotë jam në dietë, ushqehem me dietë, më sa duket problemet që kemi me ushqimin kanë filluar tjetër se përpara nuk pyesnim shumë, vinim nga uria e komunizmit, kështu që tani po mundohemi të balancojmë atë kundërvalën e ushqimit madh mbas viteve të para. Klea, të falenderoj shumë, po kam dhe një pyetje të fundit para se ta mbyll. Çfarë do t'i thoshe një moshatari tënd që ose moshatarëve tu që përpiqen vazhdojnë të tentojnë të largohen nga Shqipëria? Është i thjeshtë apo i vështirë emigracioni? Nuk është, nuk do të thoja, nuk e vendos dot një definim të tillë i thjeshtë apo i vështirë. Çdo njeri përballet me sfidat edhe komplikacionet e veta, por nëse vërtet duan të bëjnë diçka, të arrijnë diçka, kanë dëshirën, mendoj se çdo gjë është e mundur. Unë kam hasur shumë, kam hasur probleme të vogla gjatë rrugëtimit tim, por kam arritur t'i kaloj, edhe pse jo, nëse mendojnë se një ardhmë më e mirë apo mund të bëjnë më të suksesshëm, mund të arrijnë diçka më shumë jashtë Shqipërisë, do t'i inkurajoja të gjithë që të ndiqnin këtë rrugë, edhe pse jo, më pas kthehen në Shqipëri për të sjellë më shumë diell. Eksperiencën. Klea, të falenderoj. Kishim Klea Boçkën nga Londra, nga Mbretëria e Bashkuar. Faleminderit, Klea. Faleminderit juve. Pra sot kemi qenë edhe një herë përpara se të falenderoj të tetë të ftuarit që kemi qenë me Ramiz Kukajin në New York, Shtetet Bashkuara të Amerikës, pronari i rrjetit të restoranteve çka ka qellu, me Giuliano Hillën, pronar lokalesh kulinarie në Lisbon, Portugalisë, me Christian Zefin, një koleksionist i rrallë që jeton në Zürich, të Zvicrës, i koleksionit etnografik shqiptar, me Klea Boçkën, dietologe në Londër, Mbretërinë e Bashkuar, Brinatina Lekajn, artiste, piktore në Hagë të Hollandës, me Selvet Henze, që punon në një organizatë ndërkombëtare, Kombet e Bashkuara në Somali të Afrikës, me Flamur Hoxhën, ish pilot, që aktualisht jeton me të bijën në Guangzhou të Kinës, dhe me Tina Palushin në Gold Coast Australi, 29 vjetë, emigrante në këtë vend, por që i ruan raportet me vendin, më befasoi rreth 2 herë në vit, tha qëllon që të vi. Unë i falenderoj tetë të ftuarit, ju falenderoj që ishit me ne sot këtë natë, natën e mirë dhe miropafshim. Ne do kalojmë spotet publicitare dhe lidhemi për pjesën e tretë. Ju rikthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të emisionit, cilën do fokusohemi te ndryshimet klimatike dhe raportet që ato po sjellin në botë dhe në Shqipëri. Jam me Ornela Çuçin, siç e prezantova pak mbar. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Duket se shqetësimi më i madh edhe global janë ndryshimet klimatike. Ka shumë debate lidhet sa herë ftohet koha më shumë se ç'duhet, sa herë ngrohet më tepër, njerëzit i kthehen ndryshimit klimatik. Sapo qetësohet situata, i harrojnë sërish. Në fakt, sa real është kërcënimi ndryshimeve klimatike në botë? Ose ka shtetet vogla si puna jonë që i kanë të haruar plotësisht, i ndjen vetëm qytetarët her pas here, ose menaxhojmë rrezikun? As në ngrohjen, as në ftofjen globale, as me industri, as me aktivitet, as me taksa për ta përmirësuar. Po, këtë drejt, po, ne jemi vendi më indikuar nga ndryshimet klimatike, më atakuar nga ndryshimet klimatike. Ne jemi vendi më atakuar. Në 61 vendet që përfshin le të themi kontinentin evropian. Prej 10 vjetësh më numri 1. Pse na gjetin ne ndryshimet klimatike? Sepse njërë dy vjetë, po na përmbyt në mënyrë standard drini. Dhe njërë në 5 vjetë vjosa, të paktën. Po? Pastaj shto këtu zjarët, shto këtu erozionin. Dhe këtu janë pasurjat ndryshime klimatike? Absolutisht, po. Nuk ka ndodhur më parë. Para 50 vjetësh nuk ka pasur këtë frekuencë drini në përmbytje. Ka qenë më i rrallë? Pa tjetër.
Por Shqipëria e para njëherë lidhur me pastërtinë ose po e quaj të ajrit dhe mbrojtjen. Çfarë standardi është Shqipëria? Ne nuk jemi një vend i cili ndosim. Kjo është pak po e sigurt, sepse ne prodhojmë, ndosim, të ndotim, emetojmë gazet me efekt serë. Po. Sepse ne prodhojmë 100% energji të pastërt. Po. Ne nuk prodhojmë probleme që prodhojmë. Nuk kemi termocentrale. Nuk prodhojmë ne probleme që prodhojnë qinjet. Ne kemi probleme, dhe janë dy komponent kryesor, të cilët preken, që janë ndërtimi, që tashmë është shtuar masivisht, dhe që plurat e ndërtimit, gërmimet ndotin ajrin, ëh? Dhe transporti. Transporti për shkak të flotës, të cilën ne kemi jashtëzakonisht shumë të vjetër. Flota e gjithë Shqipërisë në kamionë e makinave është shumë e vjetër. Pastaj gjithë inventari i makinave shqiptare në përgjithësi është mbi 10 vjet i vjetër. Pastaj këtu shtohet edhe problemin e rrymave të ajrit në qytet, respektimin e rrymave të ajrit në ndërtimet në qytet. Pra, çdo qytet që ndërtohet në planin e tij urbanistik duhet të marrë dhe të parashikojë edhe respektimin e kalimit të rrymave të ajrit. Ti ke zona sot në Tiranë që të ventilohet qyteti, po themi, po? Ti ke zona sot në Tiranë për shkak të ndërtimeve pa kriter për një kohë shumë të gjatë që mund të jetosh vetëm një orë në ditë, në qoftë se merr normat e organizatës botërore të shëndetit. Pse? Po sepse niveli i vetëm një orë në ditë mund jetosh sepse dioksidi i karbonit është aq i lartë. Nuk është vetëm dioksidi i shëndetit drejt për drejt. Ato janë shumë dëmtuese, janë oksidet e azotit dhe oksidet e sulfurit, të cilat janë realisht kancerogjene dhe realisht që dëmtojnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Shto këtu pastaj edhe parametrin e ndërtimeve të larta kohët e fundit në Shqipëri, të cilët kanë prekur grimcat, të cilat prekin direkt mushkrin. Dhe këto nivele sigurisht do të duhet të merren masa drastike në vitet e fundit, në mënyrë të tillë që të reduktojmë transportin e makinave, të kemi mundësi që të zbatojmë parametra të tjera në ndërtim, por edhe një sër parametra të tjera. Sa alarmante është situata? Është goxha alarmante dhe do të them vetëm një shifër. Në vitin 2100 nga ndryshimet klimatike, për të kaluar aty ku e filluam, në vitin 2100 parashikon Banka Botërore që do të rritet niveli i detit me 50-60 cm. Dhe parashikimi 50-60 cm. Kjo është në nivel botëror. Parashikimi për Shqipërinë është i frikshëm. Durrësi, Fieri, Velipoja, Shëngjeni do të jenë në ujë. Bazuar në parashikimet e Bankës Botërore për vitin 2100. Në 2100-ën ka qafur? Në fakt po, është kjo. Kjo është në 2100-ën, po. Po të shikoni projeksionin. Si shkoka u bëka Berati i qytet bregdetar. Po, fiks. Të më thënë, projeksioni i Bankës Botërore. Më fal. Po. Projeksioni i Bankës Botërore tregon që po, shikoni. Është kjo zona më e prekur realisht. Do të thotë Saranda vetë humka pjesën në nën Sarandë. Dhe nuk është shumë larg. Në Vlorë shkoka po. Vjen deri Tiranë, vjen me qytet bregdetar vet. Dhe po s'do ishte keq pasaj... ta kishe bregdet Tirana. Tani s'do ishte keq me të vërtet, po fakti është që këtu ka ca ndërtime dhe ka ca njerëz që kanë investuar gjithë jetën në vet. Edhe 2100 nuk është kaq i largët. Shqipërisi ka 1/3 e territorit. Absolutisht. Është moçalishtja që ikën e gjitha ajo që kemi bërë kaq shumë mund në komunizëm për ta realizuar. Të gjitha rikthehen sërish në zona. Jan bregdet, janë det. Janë zonë detare. Në qoftë se vazhdojmë me këtë projekcion të cilin Banka Botërore e tregon se Lushnja u bëka si Venecia, u rrethoka me det nga të gjitha anët. Po moçalisht e ka qenë një pjesë. Po, dhe mendon që kjo ky është një projekcion i sakt apo ky është projekcioni i Bankës Botërore, nuk ka dalë vetëm për Shqipërinë, është për gjithë përmbar globin, në fakt. Edhe arsyet pse, po të japim grafikun e parë, unë do të shpjegoj shpejt e shpejt. Ka ishull gati atje më duket. Është e gjithë Shqipëria preket, ëh, është e gjithë Shqipëria. Është projekcion botëror dhe po të jap dhe argumentet pse do të vemi në atë pamjen që ju pat. Po të shikoni këtu, ky është projekcioni i rritjes së temperaturës nga 1900 që shikoni aty deri në 2100. Tani ajo që shikoni është për 200 vjet. 1900 është, po themi, fillimi i mbarë i revolucionit industrial, përdorimi i gazeve dhe përdorimi i bezolive. Po. Tani në këtë mënyrë shikohet se si rritet në këtë mënyrë temperatura dhe sa drastikisht e kemi rritur. Pra ka qenë temperatura. Po, absolutisht. Në 1900 dhe ka shkuar drejt do shkojë drejt. Tani supozohet që këtu jemi tek 0, këtu jemi tek 0, po të shikosh këtu. Dhe këtu është shtesë në 4 gradë. Shikojeni pak tani sa drastikisht rritet temperatura nga 1980 pra, ne jemi në 2020, domethënë po llogarisim 2020-ën se jemi në 2024. Shikoni rritjen. Pra rritja drejt viteve të ardhshme do jem përvoluese temperaturë. Po pse vetëm rritet nxehja dhe jo ftohja për shembull? Rritet nxehja sepse rriten disa gazra në atmosferë, të cilët e thithin më shpejt sasi të rrezet e diellit. Siç janë për shembull gazi metani, i cili rritet në mënyrë drastike në këto momente dhe askush nuk di të shpjegojë pse ne kemi një rritje kaq drastike të gazit metan në atmosferë, kryesisht për shkak të përdorimit të benzinës, të gjitha elementeve të naftës e të tjera.
kush janë dotësit kryesor në botë? Këto janë energjia, prodhimi i energjisë, prodhimi i energjisë është kryesor. Edhe prodhimi i energjisë që bëhet atomike e tjera, edhe atomike është e pastër, nuk është çliron në këtë. Vetëm termocentralet janë ata që. Termocentralet janë ato që janë nga ngrena më e madhe. Energjisë botërore vjen nga termocentralet. Shumica aktualisht, shumica aktualisht, po. Do të thënë ne që kemi hidrocentrale kemi energji relativisht të pastër. Ne kemi qenë nga vendet e para në botë që e kemi kapur këtë 100% energjinë e pastër. Norvegjia tenton është 99%, Irlanda është 100% aktualisht, ka qenë 99% deri pak para vitesh. Do bëjnë 100%. Tani është 100%, po janë shumë pak vendet në botë që prodhojnë 100% tjeder, energji të pastër. Pra i bie që brenda viteve, po. Tani për shkak të asaj rritjes së temperaturës, po të shikoni si do rritet niveli i detit, po flasim botërisht, flasim për gjithë globin. Shikoni pak rritjen drastike që ndodh. Nga 1980-a, po. Nga 1980-a në 2020-ën. Pra rritja është një niveli të jashtëzakonshëm. Është konfirmuar kjo rritje? Këto janë projeksionet të cilat Banka Botërore dhe të gjithë. Me sa e shohu, unë është gati 75 cm dhe më shumë. Po. Rritje, në 75 cm rritja niveli detit i bjes që shumë qytetet bregdetarë në 2020-ën, po të shikoni, studimi ka treguar çfarë ndodh aktualisht në botë. Dhe ju thoni që do ishin mbytur disa qytete në botë. Patjetër, sepse aktualisht ne nuk dim asnjë qytet që për vitin 1880 me 75 cm rritjet nivelit të detit të mund të ishte përmbytur. Unë po ju them, ku janë bunkerët që kanë qenë njëherë një kohë në Shëngjin sot? Janë brenda në lum. Ku janë kabinat në Seman? Janë brenda në ujë aktualisht. Sot ditë pishat e buta në Durrës të ka ardhur deti deri në Golem, të ka ardhur deti deri tek dera e hotelit. Pra lëvizjet ndihen anë mban botës. Ka vende të cilat e ndjejnë më shumë, siç janë ishujt e vegjël, janë kryesisht edhe vende të pazhvilluara shumë, por ka dhe vende që ndjejnë më pak pastaj. Ne hym tek vende të cilat do të prekemi në mënyrë masive. Dhe si është parashikimi rritjes më tejshme? Ju thash se është parashikimi. Parashikimi është që do të rritet edhe 70, 60, 40 deri në 60 në vende të ndryshme. Për deri në 2100-ën. Deri në 2100-ën, pra për thuajse 80 vjet, 75 vjet, po themi. Po, nëse vazhdoni, ja u shpjegoj edhe. Ecme tabelën tjetër, po. Tani, vemi pak të Shqipëria. Po të shikoni, ky është i gjithë rajoni i marrë në studim nga Banka Botërore, që është po themi rajoni i Ballkanit. Po. Po të shikoni këtu të këtë dhënat, thotë. Po përfshihet edhe Rumania dhe Bullgarinë. Risku i shkatrimit, risku i disastrave është nga një limit që duhet kemi në 37.9, Shqipëria është në maksimum me 51 pik. Po pse? Pse Shqipëria? Sepse ne prekemi dhe këtu është dëshpjegimi madje. Po. Ne prekemi, nga një ranë prekemi nga përmbytjet bregdetare. Nga rritja e nivelit detit. Nga rritja e nivelit detit. Prekemi nga përmbytjet e lumejve që kemi. Prekemi nga stuhit tropikale. Ne prekemi nga gjitha, po të shikoni, ne prekemi gjithashtu edhe nga thatësira e madhe. Po. Dhe është vënë re kjo. Edhe nga zjarret. Po. Ndërkohë që për shtatjen më të madhe, po themi, elasticitetin më të madh të vendeve, ndaj asaj që do të duhet ta përballim këtë, e ka Slovenia, e mban Slovenia dhe minimumin e përshtatjes e mban Kosova. Dhe këtu maten disa parametra, duke filluar që nga legjislacioni. Këto janë matje shkencore? Janë të gjitha matje shkencore të Bankës Botërore. Kush është vendi që prodhon ndotjen më të madhe në botë? Kina, me po. Kina. Kina. Po tjetër? Aktualisht Kina, që mban diku tek 23% nga matjet e fundit. 23%, 1/4 e ndotjes së globit e bën Kina. Po, është ndërkohë edhe, pastaj US-i është me 14%, India është me diku 7.6%, ndërsa ne nuk jemi të papërfillshëm në gjithë këtë. Tani ajo që dua të tregoj këtu me këtë hartë është ku qëndron Shqipëria në raport me gjithë vendet e rajonit. Me fqinjët. Po, po të shikoni është matja, më, ngjyra gri është më pak e rrezikuar dhe ngjyra blu e erët është më shumë e rrezikuar. Shikojeni në Shqipërinë ku qëndron. Është bluja më e erët Shqipëria dhe Rumania, po pse? Ato janë më të prekura aktualisht për shkak të prodhimit të tepërt të ujrave, një nën toksor që përkthehen në lumenj, i përmbysin shumë shpejt, ka thatësira, nuk kemi marrë masat e duhur për të përballur këtë thatësirë të gjatë. Në tokra të ndryshme erozioni është një nga shkaqet. Dhe ky është risku i ndryshimit. Ky është aktualisht. Por ndërkohë ne jemi më shumë të përballur me riskun, po jemi më të pamundurit për të reaguar ndaj një ndorje globale. Ajo që është më interesante është që në 2012-ën UNEP, që është Environmental Program, programi i mjedisit të UN-it, të OKB-s, tregon që Shqipëria, po ta shikoni, ka indeksin më të lartë të ekspozimit ndaj ndryshimeve klimatike, por edhe të sensitivitetit ndaj ndryshimeve klimatike në gjithë Ballkanin Perëndimor. Tani çfarë ndodh sot në Shqipëri? Nëse vazhdoni? Po, ec.
E tham këtë? Po, po kjo ishte shumë interesante. Po. Kjo është projeksioni që ka dalë së fundmi i temperaturës, rritjes temperaturës për Shqipërinë. Është për vetëm Shqipërin, për Shqipërinë. Po. Po ta shikoni, këtu nisim në 1960-ën dhe shikoni ku përfundojmë. Këto janë tre skenare të analizuara në 2100-ën. Pra nga këtu në të gjitha, ku aktualisht jemi ne, afërsisht, tu fillon rritja drastike dhe në ditët në vijim do të jetë shumë më e lartë. Në 2020-ën le të themi ka një fillim të jashtëzakonshëm, i cili vihet tre në disa parametra dhe ka skenare të cilat mund të shkojnë në skenarin më të keq që rritet me shumë gradë, me 18 gradë, ka dhe pastaj skenare më moderuar që shkon me 14 gradë, që i bie 2 gradë nga temperaturat fillestare që kishim, po mund të shkojë edhe 6 gradë më shumë. Po. Pra ne do t'i parafrohemi Dubajit. Tani, me që shqiptarët Dubajin. Ajo që vihet re është që këto matje dhe ato që ju pat më parë nuk është se s'janë bërë, janë bërë. Po. Si çfarë ndodh me Shqipërinë aktualisht? Transpozimi i legjislacionit të Bashkimit Evropian për ndryshimet klimatike mban nivelin më të ulët të transpozimit. Nga ana tjetër, po. Domethënë ne kemi pothuajse edhe legjislacionin për ndryshimet klimatike, nuk jemi të aftas në legjislacion të jemi 100% të përshtatur po. Me refleksionet që duhet të kemi kundrejt ndryshimeve klimatike. Po. Kjo është harta të cilën Banka Botërore dhe Ministria e Mjedisit e kanë përpiluar për të parë cilat janë zonat më të rrezikuara aktualisht. Dhe harta daton e 2016-s. Refleksionet që janë marrë, nëse ju vazhdoni, unë po ju them vetëm një parametër që është institucioni. Kjo është prapë rreziku edhe nga zjarret ne jemi jashtëzakonisht shumë. Edhe me zjarret jemi të rrezikuar. Edhe me zjarret jemi shumë të madhe, normale. Është rritur nxehtësia e tokës. Patjetër. Dhe s'kemi, nuk kemi një paralajmërim të madh, sistemin e paralajmërimit për zjarret e kemi pothuajse ineficient. Dhe po ju them pse. Tani janë aktualisht me ligj, janë 6 institucione të cilat mbledhin të dhënat. Po. Tani se si përpunojnë këto të dhënat dhe si mbledhin në një vend për të marrë një reagim, kjo nuk dihet. Ajo që është më e rëndësishme akoma është që para se të merret reagimi, duhet të njoftohet popullsia. Deri më sot përveç AKMC-s që agjencisë që e ka të drejtën për ta njoftuar popullsisë, shikoni çfarë lëmshi i madh aktualisht që ndodh në institucionet tona. Ndërkohë, është një organizim i çorganizuar plotësisht. Shqipëria, që ti prap, Shqipëria rrezikohet nga të gjitha elementët, pra nga ndryshimet e klimatike globale, nga rritja e nivelit, nga thatësira, nga rritja e zjarrit, nga zjarret, përmbytjet, pra i ka të gjitha rrisjet. Dhe është më i evidentuar ose më i ekspozuar. Është evidentuar prej 10 vitesh, po. Sa vendet e tjera. Dhe nuk kemi asnjë mas për ta bërë. Tani po ju jap një të dhënë shumë interesante. Kjo është aktualisht, sot e kam klikuar, e kam jam futur online dhe kam parë këtë hartë në sistemin e Europës të parashikimeve të parandalimit nga për të dhënat meteorologjike. Po të shikoni pak, shikojeni pak në Europë, vetëm Shqipëria është në gri. Vetëm ne nuk raportojmë. Po e shoh atje nuk është flamuri dhe nuk është ton azi. Është vetëm Shqipëria është me gri. Pse nuk pjesa tjetër, të shikoni, po të shikoni pjesa tjetër që është me gri, nuk është Europë, nuk është se raporton. Atë thash pra, është një çorganizim i organizuar i gjitha institucioneve të cilat nuk rakordohen dot për të marrë këto masa. Kush janë rreziqet e mëdha botërore për te Shqipërisë si vin nga ngrohja globale? Fillimisht është kjo, ngrohja e ndetet, absolutisht. Rritja e nivelit të ndetit të prekin në mënyrë të mendshme. Shkrija e kullajeve pa tjetër, dhe po të shikoni... Ajo qonë në rritjen e nivelit të detit. Ka shkrije masive, do më thënë... Ajo që duhet pa tjetër ne të evidentojmë tashmë, është që nuk mjafton thjesht të lajmërojmë, ose të kemi një raportim në kohë, që të paralajmërojmë për mbytjet. Ne duhet fillojmë nga lejet e ndërtimit. Lejet e ndërtimit sot, nuk mundemi sot ne të reklamojmë që e kam shpinë 50 metra larg detit. Je plotësisht i rrezikuar. Çfarë është bërë për 50 metra larg detit? Nuk mund të jetë ky një parametër tani më. Pra, kur ne themi që nga ana tjetër, para çdo ditësh ju dëgjova që thatë plazh inxhinierik. Ai plazh inxhinierik që u shpjeguat tek porti i Durrësit është 3.6 metra mbi nivel. Çka do të thotë që është plotësisht i aftë që ta përballoj ndryshimet, efektet e ndryshimeve klimatike. Ajo që po them është që do të duhet që ky plazh inxhinierik që u fol për portin e Durrësit do të duhet të reflektohet tashmë në çdo ndërtim në Shqipëri. Çdo ndërtim në Shqipëri duhet të jetë plazh inxhinierik. Jo plazh inxhinierik patjetër, duhet të ketë lloj dige për nivelin. Duhet të ketë përballimin, duhet të marrë si parametër që duhet të përballoj çështjet e. Atëherë, para se ta mbyllim, ju pretendoj ju, domethënë Banka Botërore pretendon që kjo mund të jetë harta e Shqipërisë në 2100-ën në skenarin më të keq të mundshëm. Të më thënë, ne s'do kemi më as këta hartën, këshu duhet a kemi gogja më të ngrënë.
Sa përqind e si përfaqet Shqipëris zhytet në det? Êshtë diku tek 25%. 25% teritorit shqiptar? Një pjesë gjaj rizikuar, që se nuk është 7.000 km katror. Êshtë gjaj rizikuar, është shumë rizikuar. Ne mund bedem 21.000 km katror nga 28.000 që kemi aktualisht. Pyetja e fundit, ne duhet marrë masa të menjëhershme në çdo nivel. A mjaftojnë masat tona? Sigurisht duhet të ruajmë atë që kemi aktualisht. Mjaftojnë masat tona, diçka duhet të bëjmë, diçka duhet të reagojmë në mënyrë urgjente. Ju thashë, një nga këto mënyrat është që ne të gjejmë mënyra se si do të duhet të ndërtojmë në të ardhmen. Po si do të mund të përshtasemi në të ardhmen. Liqenet me detin. Liqeni i Shkodrës bashkohet me detin. Po nëse rritet 60 cm, sigurisht që lagunat janë të gjitha të humbura. Ne do të bëjmë ato që mund të bëjmë ne si Shqipëri. Ne nuk mund të reagojmë në klimën ndërkombëtare se nuk do. Nuk kemi as kontribus në prishjen e saj, po as të mundur për ta rregulluar atë. Por për të ndaluar erozionin në lumej, ne mundemi, mund të mbjellim pafund bim, të cilat do të mund të ndalojnë erozionin nëpër lumej. Pra mbjellja e pemëve është domosdoshme. Që të mos kemi atë situatën alarmante të përmbytjeve të her pashershme në Shqipëri. Do të duhet të marrim masa patjetër që të përballojmë përmbytjet dhe jo thjesht të menaxhojmë riskun, ëh, ti parandalojmë para se ato të fillojnë. Pra, hapja e digave, në qoftë se nuk ndodhë në një mënyrë të koordinuar midis institucioneve, marja e vendimit, dhe nga nga tjetër pas marjes vendimit edhe njoftimi popullsisë, ne do të kemi gjithmonë të njëtë katastrofa. Po. Atëherë, unë para se të falenderoj zonjën Çurçi edhe njëherë po bëjthire, ky është një projeksion i Bankës Botërore, siç tha ajo, në cilin tregohet që në 2100-ën, pra shumë njerëzve mund t'ju duket larg, por nuk është aq larg, 75 vjet më pas Shqipëria mund të rrezikojë përmbytje të plot, ose hyrje të detit në brëndësi të saj, shijeni zonën e Beratit, vetëm kalaja e Beratit mund mbetet si ishull, se rreth e Rrotull mund kthehet në det, shijeni deri ku hyn deti dhe Tirana mund kthehet një qytet bregdetar, pa llogaritur zonën e lumit Vlorës, ku do shkohet me anije tani ëndër vjetër ka qenë vlonjatëve që të shkojnë me gomone deri në lumin e Vlorës. Në zonën e Kurveleshit për shkak. Në zonën e Kurveleshit po është e mundur. Atëre është një reagim që duhet bëjmë ne, po kam përshtypjen ky është dhe një reagim global për te. Është reagim global, por ne do duhet të marrim masat tona. Faleminderit edhe Çuçi. Isha me Ornela Çuçin, natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje.